Eu tenho medo do senhor Leôncio. Mas você pode se defender, minha filha. Se alguma coisa de mal te acontecer, conta pra dona Esther. Ela não deixa te acontecer nada, não, filha. Eu não teria coragem de dar a menor contrariedade a uma... Mirëmbrëma nderuar teleshikues, këto imazhe që ju ndoqet dhe Ekolan Zanore i risjell ose risjell në vëmendjen tuaj, flas për ata që kanë një mosh ndoshta mbi 40 vjeç, një imazh të parë telenovelave transmetuar në televizionet shqiptare. Bëhet fjalë për serialin Izaura, i cili transmetohej një herë në javë në mes të viteve 80 dhe që mbajti pezull vëmendjen e plot shqiptarëve. Mbajti pezull deri në atë mënyrë sa një moment, paktën sipas legjendave që rregullonin në Tiranë atyre viteve, një javë që qelloi viti i ri dhe nuk u transmetua, detyroi një pjesë të pushtetarëve të vendit shkonin ta shihnin serinë e radhës në radio televizionin shqiptar për ditur se çfarë kishte ndodhur. Bëhej fjalë pra për një telenovele e cila në një farë mënyrë, i futi shqiptarët në atë që quhet ankthi ose vëmendja absolute ndaj telenovelave, një lloj dependencë ose një lloj varësie e cila vijon të diskutohet në botë që prej fundit viteve 40, fillimit viteve 50, kur në Amerikën Latine, kryesisht në atë spanjisht folse dhe portugez folse, filluan të shfaqen ato që quheshin telenovelat e para, serial të gjatë, në shumicën e rasteve një vjeçar ose më tejt, të cilët tërheqin përmes intrigës, subjektit, mënyrës si zhvillohen vëmendjen e pjesës më të madhe të popullatës. Në fakt që me fillimin e tyre, që me shfaqjen e tyre, ka nisur dhe një debat tjetër që lidhet me peshën apo rëndësinë që këto telenovela kanë për shoqërinë, sa e dëmtojnë ato, sa janë ato në një farë mënyrë thjesht vrasëse të kohës dhe sa kanë vlera reale. Për diskutuar mbi këtë çështje un kam ftuar 8 persona, para se të filloj me prezantimin e tyre, do doja të shihni një material filmik për historinë e telenovelave, përgatitur nga gazetari Drini Zeqo, sikurse ju thash, në Shqipëri ato filluan të shfaqen të paktën në televizionin shqiptar diku në vitet 80, më pas një disa seriale që transmetoheshin në kanalin në kanalin jugoslav si Beautifuli apo Dinastia, po ashtu kishin gjallur një lloj vëmendje të shqiptarëve, por vetëm flas për shfaqjen e parë të një telenovele në televizionet shqiptare. Mbaj mend në atë kohë shumë fëmijë, shumë vajza filluan të quhonin madje Izaura sipas kësaj telenovele, dhe njëkohësisht Kolana e Sezanore u bë një kolan shumë e njohur dhe fishkëllëj pothuajse në të gjitha rrugët e Shqipërisë. Le të ndiejmë materialin filmik mbi telenovela dhe rikthehemi sërish për diskutuar në studio. Telenovelat dhe audienca në rritje për to gjatë viteve të fundit është kthyer në një fenomen të padiskutueshëm. Të gjitha televizionet shqiptare, ato që kanë një programacion të konsoliduar, kanë bërë pjesë të tyre edhe filmin me seri. Telenovelat të cilat kanë pasur sukses disa vite më parë në vendet Amerikës Latine, në Turqi apo Itali, gjem tani edhe në ekranin shqiptar. Gjatë viteve të fundit është vënë re edhe një ndarje mes audiencës në pro dhe kundër tyre. Disa e konsiderojnë një humbje kohe dhe nënvizojnë se përzgjedhësit duhet jenë më të kujdesshëm detyre, të tjerë se janë një formë argëtimi e shikuesit, kryesisht e publikut femëror. Telenovelat e para dhe përhapja më e madhe e tyre ka qenë Prurja Braziliane, e ndjekur më pas nga telenovelat turke. Për këto të fundit qarkullon edhe ideja se ky vend përpiqet që të përhapë sa më shumë në vende ndryshme të botës edhe kulturën turke. Të përditshmet turke shkruajnë edhe se telenovelat turke porrisin ndjeshëm ndikimin e Turqisë jashtë vendit në Ballkan apo në lindjen e mesme. Vetëm gjatë një viti janë prodhuar më shumë se 100 telenovela turke të shpërndara në 20 vende, duke sjellë një fitim për prodhuesit e tyre më shumë se 60 milion euro. Cilësia e tyre nuk ka qenë kjo që është sot. Sigurisht tani kemi një cilësi më të përmirësuar, aktorët e telenovelave dhe mënyra e filmimit të tyre është më profesionale. Por humbja e kohës është një nga gjërat që kritikohet më shumë. Një pjesë atyre që merren me studimin e sjelljes së audiencës besojnë se telenovelat mund të krijojnë edhe një varësi të mirëfillt, duke bërë që të qëndrosh për orë të tëra përpara televizorit. Në anën tjetër nuk përjashtohen edhe disa nga efektet pozitive, mes të cilave edhe sensibilizimi më i madh për problemet e shoqërisë apo familjes. Thuhet shpesh se shqiptarët janë më të apasionuar se vendet e tjera, të paktën fqinjet, në ndjekjen e telenovelave, por për këtë ende s'ka sondazhe përfundimtare. Telenovela si Gymysh, Menekshe dhe Alilia apo Ezel janë bërë objekt të diskutimeve të përditshme, por paraqet edhe diskutime sociologësh apo psikologësh për ndikimin e tyre, por e sigurt është se kemi të bëjmë me një rekord audiencë në transmetimin e këtyre telenovelave.
E pra një farë mënyre mund të quhet telenovelomania, pra një lloj manie që përfshin jo vetëm shtëpiaket, por kohët e fundit duket se përfshin edhe shumë personazhe të tjerë. Mjafton të shihni këngën magjike ku shfaqja e personazhit kryesor të telenovelës Gymysh më herë zgjoj më shumë entuziazëm se sa këngëtarët që konkuronin në sallën e Pallatit të Kongreseve. Një lloj po e quaj një lloj historie e cila ka filluar të bëhet shumë dominante në Shqipëri, jo vetëm tani, por padyshim në ndoshta në 10 vitet e fundit. Për diskutuar mbi këtë çështje, sikurse thash, un kam ftuar 8 persona duke nisur me zotin Artan Minar Rolli, kryetari i Qendrës Kombëtare Kinematografisë. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zot Minarolli. Kur keni parë telenovelën e parë? Ju jeni regjisor, se ju prezantova kot me titullin, në fakt regjisor. Kur keni parë një telenovelë? Ah, po ju sapo e thatë që më kujtuat tash, në fakt që kam parë Izaurën. Izaurën. Atëre sigurisht kam qenë. Mbani Mosaçanin grat për Izaurën atko? Po, më kujtohet diçka, por ajo ishte një fenomen shumë i papritur në atë kohë. Në çfarë kuptim? Në kuptimin që ne ishim mësuar që të shihnim prodhimet e kinostudios. Po. Ishim në një kohë izolimi dhe papritur vjen një film që kishte vazhdimsi pafund. Edhe ishte në teorinë e gjarprit të komplikuar, sepse telenovelave i thonë edhe gjarprit të komplikuar për arsye të intrigave që çfaqen. Dhe i kishte të gjitha, dashuri, ndarje, qarje. Po, pikërisht, në bazë të këtyre telenovelave është gjithmonë njeriu i thjeshtë i zakonshëm që kërkon dashurinë e pastër dhe elitat e sulmojnë, ndjen në presionin e padrejtësisë, kjo është thelbi domethënë, edhe sigurisht shqiptarët prekeshin nga ky thelb. Edhe po? Kjo ishte shumë popullore për të gjithë. Pikërisht kjo është, unë them, është pak abuzim. Ju tundoheni vetë nga telenovelat? Jo, unë personalisht jo. Ishe? Kur qëlloj nga njerë, po shof pjesërisht, kur brasësisht, por nuk i ndjek. Edhe se kap do të fillin? Jo, e di se qarë gjini është, e di shumë mirë, kuptoj qa formati është, ku bazohet, ku mështetet. Zakonisht telenovelat e kanë lindin e tyre, vend lindja është Amerika Latine, si që thatë dhe ju. Edhe produkt tipik i shoqërisë latinoamerikane. Edhe qendra e këtyre filmave, domethënë ideja kryesore është pozicioni i gruas, s'duhet ta harrojmë këtë. Ka lindur në ato vende ku pozicioni i gruas ka qenë shumë delikat, edhe ka luajtur një rol shumë të madh për demokratizimin e pozicionit të gruas në shoqëri. Në shoqëritë me macho. Ka lindur në shoqëritë machoiste. Domethënë ku mashkulli është shtylla e familjes dhe për përmirësimin e pozicionit të gruas. Në ato vënde që ka lindur, po, nga sondajet, të regojnë që ka sjetë shumë përmisime dhe shoqëria i ka ndjekur anën civile të trajtimit të problemit të gruas në shpi, edhe sigurisht kjo ka ndikuar. Por, si shtatë dhe ju, ka shumë anë negative që do e diskutojmë në vijim. Mund të shohim në vonë. Gjevdet Ferri, një prej personalitetet të kinografisë shqiptare, mi mbrojmë, mirë se keni ardhur, zoti Ferri. I shini telenovelat apo jo? Telenovelat nuk duan kohën edhe moshën e tyre për të parë. Telenovelat sot janë pa mosh. I shofin gjyshet me mbesat. Nuk e gjyshet dhe mbesat. Ose do të thoja, unë telenovela më gjan me moshën time të adoleshencës kur lexoja David Copperfieldin. Një libër voluminoz apo libra të tjerë, domthonë katër tulla të vendosura mbi tjetrën për të cilat prishnim gjithë regjimin, edhe ato të shkollës, edhe të gjumit e të gjithë për ta konsumuar në një kohë sa më të shkurtër, nga hetja për të ditur dhe për të njohur fatin. Me sa duket kjo përsëritet në moshën e tretë. Përgjithsisht telenovelat më duket në perceptimin tim që i adresohen një grupit të caktuar për arsye sepse dhe po flas gjithmonë këtu, kjo është mosha e tretë, për arsye sepse është një produkt që konsumohet lehtësisht, pra nuk kërkon një investim fizik apo intelektual të paraprgatitur. As në impenjim shumë të madh. As në impenjim shumë të madh dhe gatshëm. Për këtë arsye si puna e gati-gati e ushqimit. Edhe fëmijët duan një ushqim që për typet lehtë, po dhe mosha e tretë në darkë nuk mund të hajë një pjatë me mishet e gjithë. Në fakt, po shihni kurbën audiencës njërë prej telenovela, po them pak në këtë që njohë Gymyshit, do shihni që audienca është kaq e madhe sa nuk përkon vetëm me moshën e tretë. Atëherë këtu hym te efekti negativ, pastaj i kësaj nën kategori. Pra ju thoni ushqim për moshën e tretë. Është ushqim për moshën e tretë. Shkon dot në pub, nuk del dot në restorant, ulet në shtëpi dhe shef telenovela. Historia është e lehtë, ritmi është i ulët, perceptimi, domethënë në kohë është i mundshëm. Është si puna e, thash edhe një herë po marr një krahasim si puna e ushqimit. Mosha e tretë nuk mund të haj mish në mbrëmje. Përshesh me kosë do haj, është lehtësisht i tretshëm, ka një njësi kohe të përcaktuar, 35-40 minuta, nuk e di se sa zgjat një puntat, është e organizuar si dramaturgji me një ngjarje dhe jo me më shumë se sa aq, thash ka ritëm shumë të ullët, është lehtësisht i perceptueshëm dhe besoj që është target, edhe që në mendim, ndoshta më vonë do flasim për teknologjinë dhe metodikën dhe interesin e prodhimit të telenovelës, por besoj se shkon atje,
ashtu si dikur kur kemi qenë tre kemi harxhu orë të tëra nga digati njëri pa, pa sens. Po sepse e kishte edhe kohën me bullë. Ishte ushqimi që mund të tresin. Kështu që do ta mbyllja me kaq. Nëse për tek këtij targeti, po them prek edhe shtresa të tjera të shoqërisë, të cilat investohen për këtë lloj konsumi, atëherë këtu vim tek them te problemi pastaj që do ta diskutojmë në vijim. Agron Llaga, i mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Jam i sigurt që ju duhet keni qarë për Izaurën kur e keni parë atko. Unë nuk e lidh me Izaurën, memoria e Tanit është më këtë, po unë nëse flasim këto tek seriale, se ato që na par ka qenë në çdo kilometër, i pari fare ka qenë katër tankistët. Dhe shumë gjaktar në Shqipëri për shkak të atij qenit besnik të katër tankistëve, u ja vendosën emrin qenve Sharik. Kështu ishte ai. Kishte shumë një gjakë kur dinë si e ka vënë emrin qenit Sharik. Edhe sot kësaj dite po të kërkosh gjën Sharik akoma. Kur kanë filluar duken telenovelat tipike? Për mua ka lidhje gjithmonë me serialet televizive dhe po. Unë do thosha se këtu shkëputet serialet televiziv, shkëputet në momentin me Oktapodin dhe fillon pasaj seria e telenovelave që më e famshmja për mua ajo që përbën bumbin, ka qenë Paloma. Po. Se për shkak të atij emri janë bërë dhe lokale, nuk e di me fjalë, po, po normale. U janë vërë dhe epitete artistësh, domethënë janë përdorur. Kjo tregonte në një farë forme popularitetin dhe shikueshmërinë maksimale. Tani të kuptojmë drejt ju personalisht keni parë telenovela? Unë kam parë shumë telenovela dhe për shkak të profesionit që unë kam. Sepse do t'i shikoj në këndvështrimin tim komik. Të pëlqej? Ato që shkaktojnë abuziviste. Kjo është shija ime. Për sa i takon këtyre të Amerikës Latine, kryesisht abuziviste, nuk vinë ndoshta në shije, nuk janë në karakterin ton. Kurse për sa i takon këtyre telenovelave turke që un po e quaj pushtimi i but turk i Ballkanit, është një lloj pushtimi, sepse edhe në Greqi janë Greqi, Bullgari, janë por faktikisht për shkak të karakterit që kemi, jemi Ballkanas, në një farë mënyrë nëse të dalim tek ajo e përsheshit në mbrëmje që tha Xhoda, unë mendoj se ne përtypim të njëjtin përshesh si mentalitet. Pra janë mafër, janë mafër në shtor. Unë kam mendimin se audienca është më e madhe jo me grupet caktuara që mund të jenë 15-16 vjeçarët apo edhe moshat e vjetra. Ka shumë që shikojnë. Nisha në një zyrë me dikë për të pirë kafe, e më tha mua ja në zyrta apo të presta në orën 5 fiks. Dhe sa ulëm aty, më tha mua të kthemi një çik shuta se fillon ai gymyshi tani, tha që ta shikojmë një çik. Tani këtu. Edhe në zyrë. Në zyrë. Në zyrë për të pirë kafe. Me fjalë ta shikon çik të e ke ndjekur, më tha mua, këta shekëm në sekuenca të veçanta, shumë interesante, por në qoftë se do të ecim brenda sa unë detyrova ta shikoja shumë kur uftova te kënga magjike për atë personazh. Dhe të pëlqeu, ngele brenda. Jo, nuk mund të them. Tash tipu duke qenë se jam dhe artist edhe në një farë mënyrë e njoha të gjuhën brenda të filmit, të them ja kësaj njoh, nuk duroj dot deri në atë farmase sa të bëjmë i besueshëm për ta ndjekur deri. Kështu që i lën në vuajtjen e tyre gruan, gocën, kush i shikon në familje, ri po i shohin familje. I shikojnë, po. Shikojnë. Po i shikojnë. I shikojnë. Kjo që ka filluar tani për shkakun me Nekshea dhe Alili ka një intrigë shumë interesante, është shumë shqiptare si intrigë, është një ngjarje. Ne ato marrëdhënie kemi në shoqërinë tonë sot e 20 vjet demokracisë, themi, ka marrëdhënie të tilla në familje. Që ndodhin. Që ndodhin absolutisht. Do të diskutojmë pas dhe për ato. Fjodora Fjora, gazetare e njohur, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Jeni apo si jeni konsumuese telenovelash? Unë i përkas brezit të Beautifulit. Po. Ka qenë ky momenti kur unë, nëse do ta quajmë, ndiqja një soap opera apo siç njihen tani më telenovelat, ndoshta, por që për mendimin tim në atë kohë që unë nisa të ndiqja atë, që më intrigonte, më jepte diçka më tepër nga bota perëndimore, ka qenë vitet 90 në Shqipëri, ne e shikonim ka pas një orar gjithmonë ndoshta një nga kanalet italiane, Rai, Italia 1, nuk më kujtohet. Dhe pa dyshim intrigat në thelb janë këto që ne shohim ndoshta në telenovela të sotme. Po ishin pak më të paperceptueshme për ne në atë kohë. Por pak më të paperceptueshme dhe më të panjohura për shoqërinë shqiptare. Gjithsesi kishte diçka shumë të bukur aty, sepse e gjithë rekuizita që përbënte këtë lloj seriali, investimi në para që hidhej aty, është jashtëzakonshëm dhe pakrahasueshëm me ato që quhen telenovelat e konsumit sotëm. Ndërkohë që nëse flasim për këto latinoamerikane, se njihnin po. Jam një njeri totalisht kundra, mendoj se ndoshta një moshë e tretë jam dakord absolutisht, sepse kam diskutuar këtë temë para se të vija këtu me njerëz të ndryshëm,
i shërben, ndoshta ata nuk kanë si të mbushin brëmit e tyre. Megjithatë nuk jam absolutisht dakord për vijën editoriale që ndiqet nga televizionet për përzgjedhjen e këtyre telenovelave, sepse tek e fundit duhet të ketë një lloj informacioni më të madh, aty më besoni depresioni dhe skizofrenia bashkëtojnë me personazhet në mënyrë të frikshme. Ata personazhe kanë ca reagime, me ulurime, me të bërë titura që po na kthehen në gestet tjetës tonë përditshme dhe mendoj që është një lavazh truri. Është lavazh truri. Nuk është pjesë e realitetit njerëzor. Nuk është, jo, nuk është, nuk ka mundësi, ne nuk komunikojmë në këtë formë, ne nuk lërasim brenda familjes tonë. Aty ka pothuajse në çdo episod shpërthime, agresivitet, tradhti. Dhe pasioni latinamerikan. Dhe dikush në fund do vdesë ai i keq, gjithmonë ai i miri do. Domethënë ka njëri verbohet dhe pas shumë vitesh ka gënjeshtra, do të thon realiteti nuk përkon me atë që është. Po ju thatë që Beautifuli kishte një sens tjetër këto në thelb telenovela të njëjtë. Beautifuli në thelb kishte sensin e mashtrimeve në biznes, pra dy familje shumë të mëdha në një biznes ngatronin mes vetes tyre investimet, dashuritë dhe jetën e përditshme nuk mbrinin në ndoshta edhe kanë mbritur, po jo në ekstreme kaq të mëdha të kenë probleme familjare të llojit të telenovelave të sotme. Nuk po di ndoshta të marr një shembull më drejt për drejt, po aty dhe kur kishte edhe kur komunikoi, kur Bruku me Rigjin flisnin me njëri tjetrin, ata kishin të paktën një komunikim pra romantik. Ka diferencë dhe brenda telenovelave. Po sigurisht që ka, padyshim. S'është dakord zoti Ferri. Problemi është nëse do flasim për telenovelën si një nën kategori e një grupimi shumë të madh, se do të bëjmë çik, do të bëjmë paktën e të tetë që jemi këtu, do të bëjmë dakord për termin. Ai është i mash, ai është film. Po, është i marr, është kahuazuar nga teatri, nga kinematografia, nga vetë televizion, pra, është fiction, por nuk është as film, nuk është as seri, se film serial. Serial, po. Atë është mirëfilli telenovel, një gjë stërgjatë, një super roman i gjatë, me 200-300 seri, i cili elementi në bazë, përveç tematikës, ku tematika nuk është shumë e rëndësishme, është elementi komercial. Çfarë thonë elementi komercial? Elementi komercial është ky, që në momentin që e prodhon dhe ata që e prodhojnë, dhe që do ta transmetojnë në 200 apo 300 njësi, do fillojnë të lidhin një kategori të caktuar spektatorësh apo konsumatorësh të këtij produkti që mund ta quajmë kulturor, por është mirëfilli komercial për 2 vjet. Po. Dhe këtu fillon pastaj një lloj Big Brotheri. Ai që është në shtëpi, mbasi ka filluar kontaktin e parë me ngjarjen, tematikën dhe karakteret. Se lëshon pastaj që nuk e lëshon për 2 vjet. Dhe kjo do thotë nga pikpamja komerciale, kompania që e prodhon dhe ajo që e transmeton ka krijuar një kontakt audience me konsumatorin e vet për 2 vjet të pandar. Ai sa kjo vazhdon pastaj dhe merr efekte të tjera. Pastaj shtohet në rrugës, qëllon të lëvë shtohet rrugës. Nëse niset për 300 seri bëhet 600. Bëhet 600, por mos harroni edhe gjë tjetër. Që unë po them targeti social, të cilit i adresohet ky lloj produkti dhe konsumatorët kryesorë të tij kanë një cikël të dytë të përjetimit, debatin mbi subjektin. Por, shpesh herë të nesërmen dëgjon debatin që po jo nuk u nda me të vërtet, ja tha për, vetëm për një moment. Dhe kjo përbën një objekt tjetër, një konsum tjetër social, një përjetim të dytë te nëna tona. Kjo është mbush jetën e tyre edhe jashtë telenovelës. Debatojnë mbi faktin, historinë, karakterin, mbi pritshmërinë e asaj që do të ndodhë për të shtukur. Ndërtojnë dhe modele kryer në referencë. Atëherë ky është efekti, ky është efekti social për burimi, nuk është tematik. Unë nuk e shikoj shqetësues nëse kemi të bëjmë Beautifulin në soap opera, diçka tjetër flasim më vonë. Po po flasim për telenovelat. Se ka tematik, apo në originalitet është me kulturë latine, spanjolle, meksikane, turke, apo dy, përcaktues është tregu. Kur flasim për atë që për filmin që bëhet në spanjisht, mos harroni se është një nga tregjet më të mëdha në botë, spanjisht folsi. Kur flasim për është tregu, duhet të jetë më i madh, më duket. Le të themi, ai anglofon në Amerikë 300 këtë më nuk ka rëndësi. Ose India, ose Kina, ose po themi komuniteti do ta bin filmin me çmimin më të ulët në Shqipëri dhe për arsye po komerciale televizionet tona do ta blejnë dhe do ta transmetojnë sepse kushton lirë. Kushton lirë të rreq vëmendje, të rreq audiencë. Le të konsumojmë një herë elementin komercial, pastaj le të hyjmë tek Bledi Laço, regjisor, më mbrëmë, mirë se keni ardhur. Ju besoj takoni brezin që e ka nisur me Izaurën. Sigurisht. Bashkohem
memorias së tanit, memorias tënde që është perfekte për tilla gjëra, që nuk ngatrohet asnjëherë, por meqense erdhi momenti dhe më duhet të them disa gjëra, besoj se jo ai varianti i Zaurës ju dhat, po varianti i parë ai që kemi ndjekur ne, përbën edhe sot edhe kësaj dite, që ndoshta atëherë nuk ishte komercial, telenovelën më të shitur dhe më të transmetuar në të gjitha rrjetet botërore. Ishte Globo TV-s, braziliane më duket. Globo TV-s. Po. Ajo mban një rekord për rreth 63 vendesh në cilën është transmetuar. Po. Le të themi, le të flasim për telenovelën e parë. Dhe Izaura është ndër të parat. Këtu në koncept unë bashkohem pak me Xhotin që sigurisht sot ka ardhur koha që le të themi edhe biznesi i filmit apo i telenovelës është bërë shumë i madh, por atëherë kur ka nisur, nuk ka nisur si me ide komerciale, ndoshta nga suksesi i realizimeve të para si Izaura, producentët i ka shtyrë të mendojnë se ky do të jetë me siguri një zhanër shumë i suksesshëm me vazhdimin e kohës, por origjinën realisht e ka nga radionovela. Domethënë nga si thua vënjet në radio të atyre tregimeve, novelave apo romaneve të gjata që bëheshin radiofonike dhe duke parë suksesin në radio, kryesisht në Brazil, producentët vendosën ta riprodhojnë televizion. Dhe kjo radiofonike janë, dhe si edhe në televizor, ose para kjo është, ka ambienti është i njëjti. Sigurisht, sigurisht. I mbyllur nuk është se ka nevojë. Sigurisht. Kjo pasaj bën diferencën midis telenovelave edhe zhanreve tjera, serialeve apo atyre që kemi filluar. Ju vetë shihni telenovela? Ka rastisur atëre, sot për hir të edhe për hir të kohës, thjesht marr informacion meqense punoj në një televizion që vazhdimisht ka si thua, momentalisht ka audiencën më të lartë për sa i përket telenovelave. Telenovela, do të thënë vetëm për po vetë nuk ulen në herë çini. Absolutisht. Dëgjon kështu lart të poshtë. Jo, është edhe vet zhanri kohor, domethënë zhanri orarit në cilat ato transmetohen. Edhe në dark, ka edhe në dark, rregullisht në çfarë në ritransmetim që dora në transmeton në prime time këto lloj telenovelash. Domethënë janë kthyer në domethënë realisht nuk kam parë në televizionet kryesore që të paktën ato që tu ku punojmë ne apo në ekziston, si fenomen ekziston që ka absolutisht ka të mundet, por kjo nuk është kjo ka të bëjë me politikat programative edhe editoriale. Në është e zeli, është e zeli në prime time plan. Po unë shiko, do të desha të bëja një diferencë me çfarë kam arritur të shikoj edhe nga spotet televizive. Kam përshtypjen që këto lloj produksionesh, sidomos të kinematografisë turke, siç është Ezeli, apo si që ishte Gymyshi, pak më ndryshe, Ezeli duhet të bëj pjesë në pak më shumë në zhanrin e serialeve televizive se sa telenovelës, pavarësisht se sa shtjellohen gjërat atje. Po të ndajmë si kategori. Kam përshtypjen që po ta shikoj me më shumë kujdes, ndoshta me siguri që do të bëj pjesë në serialin televiziv. Carmen Gjani, administratore, e lindur në Rumani, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, faleminderit. Doja t'ju pyesë fakt një nga shkaqjet që ju ftova sot studio është si reagon publiku në Rumani në raport me telenovelat? Atëre, ka të njëjtat seriale, të njëjtën ndjesi si këtu? Po thuaj se të njëjta seriale, këtu kanë ardhur pak me vones, unë disa prej tyre për shkak të promove që kam parë në televizionin shqiptare, i kam parë në Rumani. Domethënë thjesht si promo. Unë doja thjesht ju thosha një kuriozitet, meqense lidhet me vendin tim. Ne në kohën e komunizmit shifnim dalasi. Po. Domethënë në vitet 86, madje konsultova sot me prindit e mi se nuk isha shumë e sakt. E shihnin zyrtarisht në televizionin publik. Po. Një orë çdo të shtun ishim ngoshtuar përpara ekranit. Ju keni qenë rregull se nes na lejoshin shihnim film amerikan. Jo, por Ceaușescu ka menduar që në momentin që ne do shohim një shoqëri dekadente kapitaliste, do donim më shumë atë që kishim. Efekti sigurisht që ka qenë i kundërt. Edhe ne pam aty që edhe visheshin ndryshe, edhe si bisedonin për biznes, e sa të lirshëm kishin, qa prona kishin, do më tërën, kur kemi arritur që të dashurojmë shumë, në kanë ndërprerë. Këtë dashurojmë kjo? Telenovelën? Da, lasi është një sop të opera, sepse nuk, unë besoj që ka një dalim, midis telenovele dhe sop operas, telenovela janë më shumë emocionale, ndoshta edhe për fakti që ka një temperament kryesisht latin.
Sopt opera janë më... Ka të njëjtë ndjekje në Rumani si këtu? Në Rumani ka një televizion specializuar. Vetëm për telenovelave? Në telenovelave, po. Është një pronë Media Pro Pictures. Po. Edhe quhet Akasa TV, do më tënë shtëpi TV, po. Kur 24 orë furnizohet vetëm me... Televizion e shpjak edhe. Absolutisht. Po. Furnizohet vetëm me telenovela e ritransmitimet e tyre. 24 orë telenovela. 24 orë telenovela. Sigurisht të ndërprera nga programe... Nga programe për, kryesisht për femra, për botën femrore, programe për modern, për kujdesin që do të kemë... Komentojnë femra. Telenovelat, japin telenovelen, komentojnë pasaj si janë veshur... Dhe si është i shikushëm? Shumë i shikushëm, edhe duke parë marketingu që sjelin, po? Që sjelë të rojë televizion, mund të them që është më profitabël. Është më profitabël nga televizionet e tjera, me telenovela. Gama e shikueshmërisë është shumë e lartë dhe gama e produkteve që plasohen në këtë televizion është shumë e madhe. Televizion është shumë e madhe. Ja dhe efekti financiar absolutisht. Po, jo, nëse mundet, vjen keq që po e marr fjalën për herë të tretë ndërkohë që ka kolegë se kanë marrë akoma. Bledi hapi një kapitull shumë interesant, i cili në burim, po, në e paraqet këtë realitet që kemi nga dy element, njëri është komercial dhe tjetëri është përmbajtësor. Burimi kryesor nuk është televizioni. Po? Janë bashkimi këtyre dy elementëve mas mediatik. Termi soap opera ka lindë në radio. Po, e di. Ka lindë në radio dhe e dini pse. Sepse sponsorët kryesor të një emisionit të ngjashëm Fiction, kanë qenë kompanitë që prodhonin konsum për mbanjo, sapun pas dhëmbës, shampo e gjëra të tjera. Dhe duke qenë se ata ishin producentët real të kësaj gjëje, ajo termi soap opera ska si. Edhe sot nëpër telenovela detergjentët hyn kryesisht. Po, sepse jo, sepse konsumatori i atij produkti është ai. Është ai që është interesuar për të bler ato objekte. Kështu që në këtë logjik vim, kurse për sa i takon kulturës, është një kulturë mas mediatike që ka fillu dhe para se të ekziston dhe televizioni. Që është? Për mes radios? Për mes radios, po dhe më për para se sa radio. Për mes romaneve, medjave, medjave, ose thënë... Peshirin, David Copperfieldi, me që ju e përmëndët, është shkruajtur me fashikuj, që do thotë shkruaj një fashikull, botoj, pasaj shkruajnë dhe fashikullin e dytë, dhe Dickensi dhe Çonte, pasaj fashikun e tretë bandi, ka një histori të bukur që kur vinte fashikun... Iliada Omeri. Iliada është të shkur. Edhe Iliada, po. Efekti me... Shkrim, se Iliada është në kone... Efekti mediatik, për mbajtësore të gjithë, ka një rekord me dramatizimin e Orson Welles. Ju në që se ju kujtot erdhen toksorët. Një novel e George Wellesit. U transmitu në Amerikë në radio, dhe njerëzit e besuan, komunikimi ishte ka gjithfuqishëm dhe dole në rrug të terrorizum se erdhen në jashtoksore. Êshtë ndërprerë transmitimi dhe ka ndërhyrë speakerat për thënë, a vash në njërës sepse është fiction. Pra, efekti mediatik. Pra dhe thotë, varsia është ka gjeforë sa ti arrin të abesosh. Sa ti arrin të abesosh. Dhe këtë ne kemi përdorë, këtë ka përdorë dhe radio shqiptare. Pa mërësish nga konteksti kohorë. Në radio në Shqipëri ke pas, lexoj romani. Po. Ishte mere romani dhe ledzoj nga Vera Zhej në një orar të caktum dhe ti që nuk djetë ledzoje por kishe vesh, ose nuk e kishe libri në shpi, dhe gjoj orare. Kishe teatr në mikrofon. Teatr ka dy fazë, mbaron cikli punës në tavolin dhe dialogu mund të regjistrohet pa teknologjin e skene. Heroizmi popullit tonë shekuj. Dramatizimi përdiqëm, pra do thot, elementi dramaturgjik, elementi fiction, i përzjedhën për njëtë një mediumit të tjilë, kryon besushmëri dhe audiencë, që vim të elementi komerçal. Kërësori. Artan Uqi, producent televiziv, mirë mbrëmë, mirë se keni ardhur. Mirë mbrëmë. Ju jeni duke tentuar ndërtimin e një telenovele në Shqipëria, bëja? Jo, telenovele, serial televiziv. Film televiziv, edhe mbrëmë kemi pas premierën, në Top Channel. Është film artistik, po i nda me 5 seri. Që nuk është një të gjënë, në fakt. Tjetër gjë, dhe më thëmë, është në gamën e një filmi artistik i cili ndërtohet në 5 seri, në 5 episode. Në fakt, do kështë dëshirë të ndërtoni ti telenovelë? Nuk e di, jam kurios, nuk kam tentu, dikur po me Top Channel-in kemi prodhu një sitcom për herë të parë, Komuna e Parisit, edhe ka qenë eksperiencë e parë. Më dhjem mirë që po përsëris njëtën eksperiencë po me njëtën televizion komtarë,
por nuk e di për një telenovel. Besoj sepse telenovela në destinacionin e vet kanë radh par anën e marketingut. Është më shumë si një produkt televizioni publik shqiptar ka ndërtuar televizion. Seriale ishin më shumë se telenovela. Por ato e vetë shpallën vet telenovel. Nuk e di, ndoshta ishte edhe moda dhe ato shpallën. Sepse seriali e kanë dashur më fal. Jo, s'ka problem. Kanë dashur të treqin vëmendjen. Kanë dashur të treqin vëmendjen me telenovel, por sepse ishte moda. Në pikpamjen e realizimit është serial televiziv, po. Totalisht një serial televiziv, sepse minimalisht me rregullat e telenovelës, duhet që një telenovel nga fillimi deri në fund të ketë 100 deri 120 seri. Po. Domethënë askush në Shqipëri nuk besoj ka një mendje kaq shumë produktive sa të arrijë të ndërtuar. Por ato e kishin këtë lloj logjike. Domethënë ato e nisën me historinë që ta fillonin 20 seri, tjetër punë pasaj se u ndërpre rrugës për arsye financiare. Ato e nisën atë ndoshta ishte edhe moda, por seriali i fundit në Shqipëri që është tipik i filmit artistik është Agimet e Stinës Madhe, prodhimi i vitit 81, televizionit shqiptar që është një film artistik me 5 seri. Ka pasur një përpjekje më përpara, nëse kujtohet filmi i tretë, po i me 4 seri, është edhe po Ylli Pepës emblema e dikurshme me 4 seri. 4 seri. 4 seri. 2 seri është emblema e dikurshme 2. Ka pasur edhe realizime të tjera që sot nuk ekzistojnë. Është filmi me Lajën, me Budën. Jo, po ajo është ajo, dhe Generali Ushtrisë Vdekur janë teledrama, domethënë janë drama të xhiruara. Generali Ushtrisë Vdekur. Ajo është serial. Është film. Përveç asaj është edhe një film tjetër i Lat Priftit, që janë tentativat e para të themelët. Kur i dheshin themelët është ky me Lajën. Po, edhe Generali është zgjedhur. Është edhe një tjetër që duhet ta kujtoj tash. Domethënë janë tentativat e para. Seriale televiziv kemi pas në një lloj vis, janë në ndarje kaq afër njëra tjetrës. Nuk ka shumë rëndësi për publikun, se nuk kanë. Kurse Agimet e Stinës Madhe ka qenë tjetër. Ke 5 orë film që do ta shfaqësh në 5 orë. 5 orë nuk mundi ndjekësh, do ta sultan 5 seri apo 4 seri. Tjetër ka një ritëm, tjetër ka një struktur. Subjekti nuk ta lejon që ato të ndash me atë lloj ritmi që kanë telenovelat, të cilat për 20 minuta ose 25 minuta mbyllin një ngjarje. Do të thënë një film artistik, pra që ne mund të shohësh një seri si një subjekt në vepra, si diçka në vete pa e lidhur detyrimisht. Ne duhet bëjmë edhe një lloj diferencë, sepse po e përmendim këtu ndërmjet sub operas edhe telenovelës. Në fakt, telenovela është produkti i vendeve spanjishfolse, dhe kanë një lloj destinacioni për sa i përket asaj lloj popullsie dhe po të shohësh perifrazimet që interpretimet që bëjnë për telenovela janë ngjarje zakonisht që vendosen mbi dy personazhe, të cilët janë zakonisht o burri o gruaja, është gjithmonë një teledram që lëviz me sentimentet e tyre. Por, po ti shofesh nga ana e prodhimit, ato janë të porositura dhe prodhime që përfundojnë zakonisht brënda një viti. Pra mund që nga 120 episode deri në 200 episode nuk shkojnë më gjatë. Soap operat kanë logjikën e përsëritjes në vite. Dhe soap operat më të pakta është për shembull ajo që mbajmë mundum, që kanë pa. Patë parën Dinastia, 81, 91 më duket. 10 vjet ose siç vazhdon sot të kësaj dite Beautiful që janë tash nga 100 vitrina. Rekordin e ka sa mbyllën duken 100 vitrina vetë. Po jo, 100 vitrina do rikthyen më në fund. Një fest live u rikthye sepse i biri Berlusconi që është edhe presidenti më në fund dha fondin për të vazhduar telenovelën më të famshme italiane që është 100 vitrina. Më interesante dhe më suksesshme kanë qenë përzierjet. Publiku shqiptar e di fare mirë e ka pa versionin e Ulixit. Po? Në dy modele. Njëri film artistik, një orë gjysë i destinuar për të shfaqur në kinema, në të gjithë, dhe versionin tjetër me televizim me 10 seri. Të famshëm me Bekim Femiun. Me Bekim Femiun. Të gjithë gjeneratat e kemi. Po. Kjo është një përzierje mediumesh. Brenda një njësie, brenda të njëjtit organizim, ai prodhon dy produkte me teknologji që nuk dallojnë shumë nga njëra tjetër, por kanë elemente të tjerë më gjatë, historinë ndiku e ngjeshur. Një histori e treguar thash për konsum më të kollajshëm, me ritëm më të ulët e gjithë dhe pastaj një histori e ngjeshur. Edhe me teknika më të thjeshta. Me të xhirimit të teknikat ndoshta jo janë po ato sepse nuk është e pamundur të bësh paralel të përdorësh dy teknika në të njëjtën kohë, por nga ana tjetër ajo është një gjë e konceptuar edhe si një njësi kinematografike e mirëfill, për një orë gjysë për të shfaqur në kinema. Pra, kjo përzierje mediumesh, mediumesh nën shtresash edhe nën kategorish ka prodhuar atë që ne sot, asaj që i themi soap opera, i themi gabimisht edhe telenovel, atë që i themi film artistik, i themi teledram. Edhe jo, por diferencat kanë filluar të zhduken. Armina Mevlani, kryedaktore e revistës Harmoni, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. I ndiqni telenovelat? Jeni më e reja këtu në studio, meqense pjesa më e madhe mban mend që nga Izaurat pak të tashmë ose edhe më tutje.
Jo, faktikisht edhe unë dikur i ndiqa, sepse mendoj që të ndjekësh një telenovel kërkon edhe për kushtim kohor, dhe normalisht duhet t'jesh në të njëjtën orë çdo ditë. Para televizorit. Para televizorit. Gjë që është e pamundur, për sa kohë mund t'jesh në punë dhe mund t'kesh domethënë një ditë me orare të limituara. Mendoj që... Për i takon njerëzve që kanë kohë në dispozicion. I kanë kohë dhe mendoj kryesisht domethënë adoleshentëve dhe moshës thyer, ose shtëpiakëve të cilat domethënë janë gjatë gjithë kohës në shtëpi. Çfarë telenovela shije kur ishe vogël? Unë mbaj mend që... Jo, mbaj mend që kam pas parë kryesisht spanjollet, sepse po mësoja spanjisht dhe e kisha edhe si një piksynim dhe më ndihmon të shumë për gjuhën. Ky është avantazhet. Madje dhe avantazhi tjetër është po. Tashmë njerëz që kanë mësuar gjuhën spanjolle me Palomën. Spanjollën edhe madje edhe portugalisht për shkak të telenovelave të fundit që po jepen. Po. Edhe pa ndjekur kurs ndonjëherë, njoh njerëz të cilët e kanë mësuar nga përkushtimi i telenovelave. Gjithë Tirana flis italisht pa mësuar kurrë, vetëm nga televizioni italian, s'është ndonjë çudi me spanjisht. Je dependente ndaj telenovelës kur ke kohëshe? Absolutisht. Kam qenë, po. Po, po. Sepse mendoj që një telenovel të bën domosdoshmërisht të varë. Të mbërthen? Për çfarë arsye? Po, ka shumë arsye. Para që ti je kështu si në stres për të parë se çfarë do ndodhi. E dyta, jo vetëm debatet midis miqve, po edhe debatet, më thënë, në media, në gazeta, unë bëj mend që kam pas blerë gazeta të cilat tregonin vazhdimin e një telenovele, se si do të ishte ajo. Dhe vazhdojnë edhe sot tek sa e dita. Pra, bie gazetën ta merre vesh përpara ç'do ndodhte. Po, pikërisht, nuk priste dot, sepse kjo është vërtësia, më thënë, ky është. Pastaj, unë mendoj dhe që fillon dhe do një personaj dhe dashur pa dashur huazon sjellet e veta. Dhe në fillon të ngjash personajit. Fillon të imitosh ndoshtë. Fillon të imitosh personajit. Cila është fuqia më e madhe telenovelave, Fjodora? Komerciale, pa dëshirë. Jo, fakti që të bënd të mbash, cili shkaku që të bënd të ulesh dhe të kthehesh në dipendent ndajsaj, në varsin ndajsaj? Mendoj intriga që në përgjithsi luhet në këto lloj telenovela. Intriga. Nëse flasim... Nëse flasim për telenovelat të cilat shohim sot, dy janë shkaqet kryesore. Intriga, që kryesisht ka të bëjë me histori dashurie, pamundësi, shtresa shoqërore të cilat kërkojnë të drejtën e tyre gjithmonë dhe gjithmonë, dhe kjo mendoj unë që në masën e gjerë të popullit zë gjithmonë vend, dhe e dyta personazhi kryesor, mund si shpoqesi Mehmeti. Mund si shpoqesi Mehmeti me siguri që do zërë një vend shumë gjerë, sepse është shumë simpatik, është shumë karizmatik. Shohin dhe si paraqitje, ja? Po sigurisht. Po sigurisht, po ti t'jesh i sigur që treqereku i njerëzve vdisnin për Mehmetin. Unë më deshta shihja këtë Mehmetin për të kuptuar çfarë po ndodhte, se më thanë, 2012 është viti që Mehmetit se mbaron ky myshi. Thash e të mërshme, çfarë është? Edhe si e gjetë Mehmetin? E gjeta se ishte kolla... Ishte simpatik? I mirë ishte. Ishte i mirë. Shumë i mirë ishte. Ja, pas ke parë telenovelën prej Mehmetit. Ai, sepse kur pash histerin që Mehmeti dhe Gymyshi, kur pash histerin që Mehmeti dhe Gymyshi që mbahet një ndër telenovelat ndoshta më të mira për sa i përket viteve të fundit dhe kishte një lloj kuptimi si në veshje, si në dekore, sepse është shumë e rëndësishme të shohësh dhe arredimin e brendshëm shpeshherë ndihmojnë apo në sjellje, është më normale. Gjithsesi, Gymyshi apo ku diun Mehmeti u mërzit një ditë dhe i hodhi të gjitha ato rrobat në mes të rrugës, njëri uluriste, tjetri bërtiste, unë këtë kam parë, u tmerrova, thash, është e vërtetë që njerëzit në Shqipëri ndikohen shumë nga telenovelat, sepse në fakt kanë filluar të reagojnë kështu. Kanë filluar të jetë në rrobat nga balkoni. Nuk din ku fillon dhe ku mbaron realiteti në jetën e përditshme. Nuk din... Është thyer edhe përditshme në telenovel, po thua? Absolutisht. Unë mendoj që ka një ndikim të tmerrshëm dhe nuk është për të qeshur, kanë një ndikim në jetën tonë sepse njerëzit po reagojnë ashtu si të shohin telenovela. Si fëmijët që të flasin me fjalët e Beng Bengut. Patyshim. Mendoj që është, prandaj në këmgull në pjesën editoriale, janë një proces shumë i mirë marketingu, duhet kënë fashat e tyre orare që i drejtohen në ndoshta një audiencët caktuar, por është fatkesi e madhe të shohësh telenovela me një përmbajtje, s'po them braziliane, portugese, nuk po din ndoshta ti vëvëndin apo gishtin telenovelës, të cilat paraqesin një realitet të dhimbshëm, ku gënjeshtra, ai njeriu i keq me atë thikën pas shpinës, është gati të të vrasin mbrapa derës. Kjo është normale dhe ti pastaj fillon edhe shikon gjërat me një sy tjetër. Më thënë, filmi artistik, seriali televiziv, unë shoh shumë Desperate Housewives, Grey's Anatomy, CSI Miami, më pëlqen shumë, pra
Janë seriale që pjesën më të madhe tyre kanë të ndërtuar edhe brenda në studio. Po kanë një logjikë në të gjithën, sepse kanë një janë kanë një sens realitetit. Kanë një sens. Kurse telenovela shkon më shumë në intrigë, në pjesën më. Intriga është shkon kaq thellë saqë nuk mund të jetë realitet. Nuk mundesh që ti të jesh i biri i filanit, por ti të rjetën tënde nuk e ke ditur babai është aty, të shikon me sy dhe qan, por ti papritur shikon dhe merr vesh që jo, kjo është një traumatizim. Treqëreku i këtyre njerëzve që i bie të jenë personazhet kryesor kanë depresion brenda asaj telenovele dhe normalisht e reflektojnë edhe tek tjerët. Zoti Minarulli, janë kaq traumatike telenovelat? Unë nuk besoj se është opium për popullin. Telenovela, nuk më mendoj se është kaq tragjike, se janë tragjike, janë nuk besoj janë tepër. Ky është një fenomen shoqëror, ky është një fenomen shoqëror, tash i njohur. Ne nuk kemi akoma statistika sakta të paktën për Shqipëri. Që të kuptojmë që sa ndikojnë negativisht ose ditën kur ti martohesh hyn njëra me një thik në dorë e cila sulet të të vras hyn të fantazisë frenuar ndoshta një sekond mendoj që s'ka realitet një sekond për çështja është këtu që pikërisht kjo që thoni ju është shumë interesante kjo që thoni ju sepse telenovela në ndryshim nga filmi fiction është ka një dallim shumë të madh sepse jep histori të gatshme të realitetit të pa latuara, horizontale, jo vertikale, dhe është shumë ushqim shumë i mirë për një masë të madhe popull, për ta gëlltitur. Jam dakord. Për ta gëlltitur, për ta kuptuar dhe për të ditur që i miri është shumë i mirë dhe i keqi është shumë i keq. Ekstreme është shumë të forta. Ka veçantia, ka një veçanti. Ka një veçanti shumë të madhe, bashkohem me të gjitha tani sigurisht, edhe me atë që tha Dora, por ka një veçanti shumë interesante. Gjithë telenovelat që gjithmonë serin ose si thua episodin e lën në pikën domethënë në pikën më gulmore. Atëherë kur janë të garantuar që ashtu siç ndërpres un programin, sigurisht pjesa 2 dhe lëkuar. Atëherë kur ti fut reklama. Ai është. Unë jam dakord me juve, jam dakord vetëm me një çështje, me një çështje. Kurse në kuptimin e serialeve amerikane është tjetër gjë, sepse ato kanë një ngjarje brenda një episodi, brenda një serie. Që seria tjetër ndërton një episod vetë. Totalisht e ndërtuar me një ngjarje tjetër, pa kush është forca e telenovelës? Intriga, tha Fjodora. Pa diskutim, unë besoj që është intriga, por të mos harojmë që në shoqërit, duke ju referuar totalisht telenovelës, në shoqërit e Amerikës Latine, është përdorur, do më thënë, edhe si një emir edukative, le të themi. është përdorur si emir edukative edhe nga pushtetet, do më thënë, përdoret edhe një term në të rast. Edukative për sepse, zakonisht, duke filluar që nga telenovelat e para, domethënë me artistët e parë, me më të njohurit, meksikanët, qoftë brazilianët e tjerë e tjerë, nuk është se kishin në themel të saj vetëm intrigën apo historitë familjare, apo ato të dashurisë që ndërthuren me njëri tjetrin, me një njeri të keq edhe të mirë gjithmonë, por që ky i mirë në një seri tjetër ndoshta do shfaqet edhe anë të së mirës dhe ky i keq do shfaqet edhe ky anë të së mirës dhe do rregullohen. Por kishte edhe telenovela të kontekstit historik, ku, si të thuash, trajtoheshin pabarazit midis shtresave, pabarazit shoqërore. Por në thelb me tjetër teknologji, me intrigën, me eksagjerimin, me këtë zëkyrë. Normalisht po. Normalisht po. Por ama, qeverit, sidomos diktatoriale, le t'i quajmë gjysmë diktatoriale, ato pushtetet të Amerikës Latine e kanë përdorur edhe si thuash në termin latin buk edhe lojra, do të thënë për t'ia serviruar enkas, për t'i mbajtur njerëzit në një lloj ignorancë, primitivizmi, si quhet. Do të thënë jo për një lloj lavazhi truri, pra për të thënë se çdo gjë është mirë, bukur, për të pastër, në përgjithësi këto vende janë edhe ushqim shpirtëror për popullin, por njëkohësisht edhe si një lloj argëtimi i përgjithshëm për të mos për të mos gjykuar për fenomenet e përgjithshme. Për një lloj ushqimi, ushqim aq sa mund të quaj. Zoti Uqi, cila është fuqia e telenovelës? Cila është ajo magjia, po e quaj tani, që e mban një publik, pavarësisht qoftë negative apo pozitive në raport me shoqërinë, që e mban publikun të ulur para telenovelës? Unë besoj se është e gjitha tek dramaturgjia dhe tek mënyra se si është ndërtuar me telenovela. Po ta shohësh, ato kanë një ritëm shumë të avasht, edhe është gati një ngjarje që ndodh në të njëjtën kohë kur ti e përjeton dhe nëpërmjet televizorit. Ndodh ajo që ditën ose shkon blej gazetën, të lexosh çfarë ndodh në seri. Po, është një ritëm që ti shikon një ngjarje, një dialog i gjatë, veprime të kufizuara, janë mizanskena shumë të me ritëm të ulët, edhe për televizor aq sa shtëpiake televizion ata aty brenda. Plus ato lëvizin shumë me sentimentet. Po, unë kam pa shumë pak, po vetëm thjesht nga kurioziteti për filmin Gëmyshin, kam vërë një gjë që s'para e shof këtë telenovelat e tjera. Të vëshë re kolonën zanore, gjithë kohës, pa përjashtim, ka s'fond muzikore.
Duke qenë se sfondi muzikor i muzikës turke është shumë melankolike, ajo krijon një lloj trishtimi, është shumë i njohur në gjithë Ballkanin, në Ballkanin. Ajo krijon një lloj trishtimi, një lloj ndjesie që ti kur e përjeton atë lloj dialogu e merr shumë të rëndë, merr shumë dramatik. Janë disa gjëra që por gjëja që është ta shohësh nga pikpamja pasaj e produktit që ofrojnë, u them që është më shumë një produkt që i destinohet një populli për një qëllim të caktuar dhe ka raportin direkt marketingut. Kush janë popujt që shohin më shumë telenovela? Po unë nuk e di, po besoj duhet bëjmë prap diferencën. Vendet latine dhe në Amerikë janë vendet këto spanjisht folësit dhe vetë në Shtetet e Bashkuara. Ashtu siç janë për këto vende tani në Indi ose vend ose Turqia që por udhëheq prodhimin e telenovelave, po mos harrojmë nuk i drejtohet vetëm produkt vetëm popullit vet, po është një botë arabe që treg i madh. Ndërsa soap operat ka një diferencë tjetër, janë më anglofone, më të ndryshme. Për shembull, në Itali ne shohim një soap opera ka qenë dikush Che posta un sole, diçka e tillë, ndërsa tani është 100 vitrinat. Po. Gjermanët kanë një tjetër. Ato kanë një destinacion tjetër që janë të futur shumë edhe elementet e fashion. Po tek intriga mbështeten, a fushën dhe elementi fashion tuaj. Fashion, për shembull, ke 100 vitrinat, mund të shohësh ajo është një përveç anës dramatike që mund të ketë, ajo ka dhe një shpalosje si Sex and the City. Dhe më për shumë telefilm. Sex and the City është serial filmik. Po, serial filmik. Nësa soap opera shkon në një dhe përsëriten më atë. Pastaj ka dhe një gjë tjetër. Po ta shohësh tek gjithë telenovelat, personazhet mbyllen. Dihet që gymyshi në fillim me Mehmetin do jenë burrë gru, gjatë filmit do ndahen, do ndodhë një fatkeqësi, serin tjetër përmisohet të gjitha. Një javë kam një gjunë për Tiranë historinë e veshkës Mehmetit dhe gymyshit, që ditën e fundit u zgjidh të dy shpëtun. Ndërkohë ke soap operat është komplet tjetër gjë. Ka disa Deus Ex Machina në këto telenovela që ndodhin kaq shpesh. Kjo është fuqia e telenovelave. Kjo është fuqia e telenovelave. Fut brenda, po. Po drama që fillet në drama dhe un ajo që tek un ka lënë atë impresionin që më bën përshtypje pse shoqëria shqiptare shikon dhe konsumon kaq shumë telenovela dhe sidomos këto që janë brazilianë nuk po i zë, por përshtypje më ka bërë për shkakun Oktapodi. Se është telenovela. Serial. Po të lutem pra. Tjetër gjë. E njëjtë do të më falni. Po flasim për një koncept, ai ishte javor, ky është ditor. Po jo, po është konsumi. Tjetër gjë. Po flas për impresionin të publikut. Sepse mafia dhe Oktapodi është një plagë e shoqërisë dhe ka të bëjë me një është një realitet thotë Fjodora. Është shumë drejt. Kurse këto janë gati. Çfarë mishërimi ka te ky personazh i komisar Katanit, meqense ku do të dalunë? Çfarë mishërimi ka? Ku çfarë mishëron për ju, komisar Katani? Njeriu në drejt, i cili normalisht ka ekzistuar si figurë në Itali dhe ka luftuar me mirën që lufton të keqen, dhe ju bët dhe ju për këtë shkak për këtë personazh bët një shkrim diku në një gazetë, në një revistë, e pat si një publik shqiptar, ha? Flasim për një po të lutem po them që u ngrit këng për Katanin. Komisar Katani të vra në Milano afër një spitali. Komisar Katani. Të qëndron dhe koka Ocho Silva Conti. Oktapodi për mendimin tim ka qenë. U po them çfarë jep të shoqëria. Po ai problemi, se në qoftë se shikon një çfarë është rregulluar mafia, lufta me mafia në Shqipëri, se u pa u dha Oktapodi. E po mirë tani, ka më tepër. Atë do të them që telenovela për mua, telenovela, më tepër shikojnë në shoqëri, në shoqëri në cilën për mendimin tim, niveli social ekonomik lë për të dëshiruar. Pra shikohet në një shoqëri që lë për dëshiruar. S'mund të thuaj. Nuk ka, fal ta mbaroj. Papunësia i bën që shumë njerëz të ngërthejnë pas programit televiziv, se s'kan çfarë të konsumoj. Mos e ndërtoni Shqipërinë vetëm në Tiranë. Jo, më fal. Jo, më mosh. Merre në përrethe. Merre, unë shkojnë me Malia një herë në muaj. Po. Nuk bëhet fjalë fare që në orën 5 e 10 do shikojë gymyshi e tani me Nekshea me Halilin. Shikohen. Uf. E do dhe në lokal, publik biles shumë. Si e shofin lokal? Por, me telenovelën? Po, mërë telenovelën, shkojnë dhe në lokal. Mi, kjo është normale. Gjitha ndërë më lapsen vetë maty. Gjitha ndërë shikojnë. Kinema e papara. Kinema e verore. Po të lutën pra shikojnë. Gjitha të smukre asohet një... Ja, një minutë tani, po. Për thelbësoren, për fenomenin. Se çështja që të flasim çik për fenomenin, se seriale, telenovela, seriale, soap opera ka shumë. Po, unë më falë, unë do të thosha diçka që baza edhe pse është arsyeja që ndiqet kaq shumë. Pse është arsyeja që ndiqet kaq shumë? Se ne mund të flasim sa të duash, edhe megjithatë njerëzit e shohin. Ky është një fakt. Po.
Edhe sipas studimeve, shkaku kryesor është që në shoqëritë rurale, kur ka tendenca për të kthyer në shtete urbane, siç janë këto të vendet e botës. Pra urbanizimi i zonave rurale, po. Që janë me popullsira të mëdha, kur ka diferenca të mëdha, nivele diferencat e niveleve janë shumë të mëdha. Midis zonës rurale dhe urbane. Midis të varfërve dhe të pasurve. Po. Këto janë vendet e zonës e botës tretë kryesisht. Kërkojnë që të vijnë të bëhen personazhe dhe të luftojnë ata të cilët ata mendojnë që po i bëjnë padrejtësi. Domethënë është një solidaritet i përbashkët, ku triumfon fisnikëria e të varfrit, ku triumfon pasuria shpirtërore, triumfon dashuria e pastër. Po? Edhe këto janë karakteristike një shtrese, një popullsie shumë të madhe. Por shumica e filmave kështu janë në fakt. Kështu janë. E mira triumfon prandaj, fund. Prandaj edhe njerëzit të rriqen shumë nga kjo, të rriqen shumë nga telenovelat. Por kjo ndryshon nga vendet latine, për shkakun vendet perëndimore. Këto seriale ose soap operat në Amerikë kanë pretendime të tjera, Sex and the City nuk merren më me çështjen e dashurisë edhe vajzës së varfër që dashurohet nga i pasur i pa i abuzon me atë. Por merren me probleme të tjera shumë të demokratizuara të shoqërisë. Më të vërteta për ato shoqëri, po jo për shoqëri. Prandaj në çdo vend është një kërkesë që duhet të evoluar, mund të kthehet mbrapa në kohë. Nga poshtë, edhe të gjithë bashkohen, të gjithë njerëzit të shoqëri do ngrejë ato probleme që ka, është pa diskutueshme kjo. Çdo shoqëri do ngrejë. Prandaj vetë diçka, prandaj vetë diçka. Prandaj do të rregjë shikuesi. Ky shkaku i ndjesë. Ajo bazohet në një tashëthem të madh. Audienca më e madhe në Shqipëri është tek Sex and the City. Ose në një tjetër apo janë to telenovela turke. Nuk është flasim për Shqipërinë. Po ju lutem po flasim. Po nuk po flasim për Shqipërinë, ku jemi ne këtu? Ne jemi vend tranzicion. Unë nuk e di, po jemi te tonjish, ja flasim vërgjisht. Nuk flasim në Shqipëri, valla, po flasim kush ka më shumë në Shqipëri. Arti në funksion ka një qëllim, ka një moral, qoftë edhe ai që është producent që prodhon, kuptohemi. Më thuaj pse në Shqipëri sot kësaj dite nuk gjen terren krimtari shqiptare. Krimtari shqiptar mund të krijohet një telenovel, një serial, po themi, është bërë 5 seri dhe po flitet për mua, ne quaj bravo i qoftë. Dhe ju lutem. Ato që përgjigjem për pesë. Jo, një sekondë pra. Ato që do të përgjigjem për pesë. E për ty më lehtë, e për ty më lehtë ato tjetrën aty se kushton më pak. Pra flasim këthe për ajo. E për ty pa matë thua. E për ty absolutisht. Këto që kanë ardhur tani kohët e fundit, këto që janë ballkanase turke, për mua për typen jo si tha Xhoda me dy target grupe, adoleshenca dhe më. Për typet në moshë. Gjithande. Të gjitha moshat. Shikohet gjithande. Shikohet gjithande, në të gjitha moshat shikohet. Dhe po e them me këtë tjetër, pavarësisht nga intriga, nga drama, nga ajo që përfaqëson në vetvete, e thashë një tjetër, duke qenë se sikur duket sikur jemi brenda një gjuhe karakteriale, themi se jemi kombe aty për sa i takon zakoneve, traditave, po, dhe muzika, të lutem, tha muzika në sfond. Jo, muzika në sfond, thaj që të trishton, po në momentet kur brenda nuk kishte ngjarje, që të kishte intrigë, domethënë, kishte një lloj muzike pak më roz, pak më, a më kupton? Normale, pra të paralajmëronte për ngjarjen se çfarë ishte. Pastaj është tjetër gjë që filozofia e skenaristit që ka shkruar, e regjizorit, e stafit, e cila ku e ka qëllimin dhe sa do të shkojë. Kam përshtypjen duke u bashkuar Gonit, që telenovela, sidomos prodhimet ballkanate, sidomos të turke, meqense po udhëheqin tregun së fundmi, po udhëheqin tregun ballkanas, duke ja kaluar edhe atij grek bile, do të thon tregun filmik, kanë përshtypjen që kanë edhe element edukativ. Pa diskutim që kanë element. Kanë element edukativ. Pa diskutim po. Është kundër Fjodore, e vetëm se. Pa diskutim po. Sepse le të gjykojmë, më fal Fjodora, le ta mbaroj. Le të gjykojmë kontekstin në të cilën zhvillohen ngjarjet, qoftë tek Gymyshi apo qoftë tek Ezeli apo tek Menekshea dhe Alili, dhe se çfarë transmeton një botë të tërë femërore, të pa emancipuar, një telenovele prodhuar në atë. Ka që pa emancipuar është bota femërore shqiptare, se kam përshtypjen kanë ndryshuar. Ne njohim, Shatin Surrel, ku kam regjisuar një gjysmë filmi humoristik, është diferenca e jashtëzakonshme. Goni foli për Memalia, le të flasim edhe për Memalia, le të flasim edhe për Shqiprinë tjetër, për atë që ne nuk e kemi në përduar. Unë kupton, por të kuptojmë diferenca me një fshat të shumë më madhe. Unë them këtu afër edhe këtë Tiranë, janë të bësh prallë nga e kaluara përse nga e para. Po të lutem pra, realiteti ky është. Në të që të vërtitemi, po përmendim disa terma të cilët janë gati të përjetshëm historikisht. Ku flasim për estetikë në artin. Gjithsesi, sa do ta duam, por mos ta duam telenovelën si gjini, si të gjithë, ajo i përmbart në një farë mënyrë të gjithë elementet që përbëjnë artin. Të përcaktuar po themi që nga Aristoteli e këtij. Që janë informacion, edukim, zbavitje. Jashtë këtyre tre elementëve, pastaj do dalim tek tregtimi, tek menaxhimi. Jo, mbledhim brapa ato. Atëherë, në një telenovel ke informacion. Absolutisht.
Fjodora, se që përmoni kostume, skenografi, një realitet tjetër, një vend tjetër, një gjuhë tjetër, si shta... Një kulturë tjetër. Një kulturë tjetër edhe gjithë, para cilit... Ose kontradikta kulturës, si që gjithë dhe gjadja, që vinin nga dy. Ka kuriozitet. Po. Dalim tek edukimi. Edukimi mund tjetë pozitiv dhe negativ, për të do flasim se mund tjetë estetik, mund tjetë kulturor, mund tjetë shkencor, e tjere tjere. Dhe treta është bavitja, spektakl. Sot, kualiteti i teknologjia e prodhimit të një vepre me figur dhe me zë, s'po themi tani film, program televizive, po gjithë, është kaq e lartë, është përpunuar grafikisht, e të gjitha sa që ofron spektakl, do të thotë njësi estetike. Ose të merë dhe atë kohën e programuar për të konsumuar një produkt të tilë në kushte komode, nga shpia jote para televizorit me filxhanin e kafes apo të çajit për parë. Kur fime dhe diskutojmë bërësaj për mbajtjen, për tematikën, për mbajtjen profesionalet e gjithë, fillojmë dhe bëjmë diferencen midis produktit amerikani, cili ka ca regula shumë profesionale, edhe ka një standart shumë profesionale, cili nuk të lejon të bësh AUI, o për themi si në disa produkte që vinë me origin tjetër, sepse të nëzjerë tregu me njërë për jashtë. Sepse është për tregun Amerikan. Sepse pa dyshim për tregun Amerikan dhe për ti. Edhe më te, por ama fillon me dhe. E shofim dhe ne këtu, por është ama e vendosur në një standart. Goni thot, ka një ndjeshmëri shumë të madhe të kësaj telenovelës turke, për arsye sepse ka aty ka një lloj tingëllimi ballkanik, aty ka një lloj tingëllimi eks-otoman, aty kanë ca gjurmë edhe deri dhe mënyra e veshjes ngjason pak me provincën. Deri dhe mënyra e veshjes së të gjithë. Domethënë ti mund të thuash me araban në një film edhe diçka të tingëllon në veshë bismillah, po të tingëllon në veshë diçka që është pse është dominancë ballkanike, sepse është vetëm shqiptare. Është dominancë ballkanike, jo ballkanike, po them në këtë sens. Plus një lloj mentaliteti, plus disa zakone, disa rite, disa po themi element përbashkët në veshje në të gjithë, që pasaj fillojnë e krijojnë një frym më rurale se sa urbane, më konsumative se sa exigente, në të gjithë, dhe të gjitha këto përkthehen në fund në komercialisë. Komercialistët dhe tregtarët janë më të mençur, por bërë analiza shumë më të thella se sa kjo që bëjmë sot. Po, ajo jemi dakord për pjesën komerciale. Për të dalë të raporti midis produktit dhe kostos së tij dhe konsumit. Ja pra një televizion komplet me telenovela, tha Carmeni, në Rumani, i cili funksionon, është i shikuar dhe i paguar në paketat pay-per-view, edhe Sky, në Itali, ka kanal të dedikuar që quhet Lady Channel, edhe që është totalisht me telenovela. Po pse burrat nuk shohin telenovela? Tani, ne të gjithë blendi nuk shohim telenovela, nga sa po kuptojmë nga biseda e gjithë kemi parë në mënyrë sporadike, po ti e kupton se sa e dhimbshme është që ti në orën 5 mbasdite të shohësh, nuk e di, maman, motrën, hallën apo më gjërë, e cila është kaq shumë e obsesionuar mbas asaj telenovelës, deri aty sa mund të bilbëzoj që po shiko më se nuk ta ka me të keqë, do me thënë e përjetojnë deri në atë farë... Bëhet pjesë e filmit, dhe? Ka i shumë! Pa provot ja u heqës të orën 5:30. Pra, problemi nuk kam asgjë kundra telenovelave, sinqerisht. Pra ju thonë emocionalisht e përfshin më shumë se sa një film i zakonë. Më shumë e shë të diga. Po sepse intriga... Qiko, burat shofin deshje dhe shkojnë ke lodo. Qatë kishin ka që e përjetojnë emocionali. Ne po flasim për mediokritetin në përgjithsi. Êshtë një mediokriteti për në përgjithsi. Po kush jesh me babajnë dhe me vajnë, shiko një ndeshje futbolit dhe ndjek, po me gaqë pasion sa u lurin dhe për të shpi. Nuk është aty problemi... Atër kemi të bëjmë... Për të pjesë të dora pasaj në atras, kur bën gol Barcelona dhe shumë shkona e punë. Jam falë Karmen. Se u bërë ti strumbullari... Strumbullari debatit. Jo, nuk e kam fare, jam totalisht pro telenovelave dhe absolutisht që janë shumë të mira për një brez saktuar. Duhet të bëjmë një ndarje, mendoj unë, të paktën, nga, prandaj thamë, nga këto turket dhe nga ato që vërtet nuk përqojnë absolutisht asë një loj vlere dhe në një farë mënyre, për me dimitim janë anti-vlere. Kam këtë, do me këtë mera kam, histeria e këtyre personajeve arrin ka që madhe, sa që njerëzit e përjetojnë si të vërtet dhe reagojnë njetën e tyre dhe transformon dhe vetë sjelljen dhe jetën e tyre, thaty. Transformoj sistemin në të cilin jetojmë dhe njerëzit jetojnë në një boti reale, pra më kanë ndodhur dhe kam fatkejsisht njerëz në familjen time duke parë një telenovel ka pësuar një... Ne nuk bëhemi do të gjak latinë. Në atë moment nga tronditja që ka pësuar nga telenovela është e rëndë. Mi pra, po du të them që kthehet në patologji nëse ti arrin të... Njerëzit ka nevoj për emocione. Po pse, pra që njerëzit ka nevoj për shkarkim emocional. Stresi i përgjithshëm nuk përballohet në qoftë se ti nuk reflekton ndërgjegjja jote dhe shkarkon të me çfarë. Ose me telenovela, ose me futboll, ose me sport. Të gjitha këto janë shkarkime të një shoqërie të madhe, të streseve të
përditshme. Është shkarkim stresi, thoni? Stresi emocional. Emocional, edhe gjen ka një pasqyr. Këtyre i thonë dhe shtëpia pasqyrave, ju thonë telenovelave. Ka dalë një shprehje. Sepse ka pasqyrim nga gjitha anët edhe njeriu shikon vetën e tij shumë drejtime. Më kujtohet një thënie interesante në këtë mes. Carmen, fal, kishe diçka për shtuar? Po, mbështes Fjodorën, por tani ka një problem, ne kemi një telekomandë, edhe mund të kemi mundësi të zgjedhim në qoftë se duam ta shohim. Unë nuk i kush nuk do ta shoh. Ne po flasim për dependencën që i krijon njerëzve. Është e vërtetë, ekziston. Orën 5 e kanë kështu duke e parë. Po. Ekziston një dependencë sepse sipas studimeve thonë që njerëzit që shohin në mënyrë të rregull telenovelat ka një sjellje ndryshe sepse këto veprojnë në ndërgjegjen e tyre pas mbarimin e telenovelës, edhe filojnë edhe aktrojnë edhe në jetën reale, sepse marim disa modele, dua t'i ngjajnë një personazhi që e kanë për zemër, qoftë në ana estetike, që filojnë të bëjnë ndryshime tek vetja, qoftë në mënyrën e sjelljes. Absolutisht. Absolutisht. Për adoleshentët, jo për pjesën e rritur, shoqërisë. Po pjesën e shoqërisë tani çfarë themu baba im, do të bëjmë me Meti. Po jo, po kjo ndodhet efekti i ardhit, efekti. Tani filmi pse më pa tjetër filmi këtë pasoj. Është efekti memetik. Filmi ka efektin e modës, ka gjitha, po edhe brenda elementin edukativ, të paktën telenovela, ka shumë ngjarje që shikohen dhe pa patura të pasojnë mbrapa. Baba ishte telenovelat. Besoj që i shikon, unë nuk jetoj me baban. Po besoj që i shikon. Unë këtë telenovelë e pashë, sepse kur dole në balë kongreseve si Mehmet, u lëriti publiku vla. Unë po imitoja, se imitoja unë po e kështë imituar Grimjori, që realizoj. Publiku pra tërgonde se sa shumë di që i vetë një njeri që nuk e kështë para ty, ishte kërministri Berisha, se unë e vura re që qeshtë më shumë nga të tjerët. E thash, po kipë se qeshtë më shumë. Kur më thanë mua që, kur ke dalë ti, kishtë e thënë kërministri, më duke se nga ka fut gjebreja, gymyshin e lua ka agrori. E din dhe gymyshin burë. Kupton? Në shumë shprejnë sa që mësë përmëndë dhe shumë kërë njëri së sotë. Nuk e din dhe qishtë e me. Ti ke imituar Armina, ndikon, imiton, ndikon të këtërin, këthet në modelin të përmë atë. Unë faktikisht e thash që në fillim, që është domethënë një sjellje që pa dashur uazohet kryesisht tek të rinjt edhe tek adoleshentë, domethënë nga mosha e vogël, sepse normalisht edhe kalamajt gjë që duhet parandaluar për mendimin tim të ndjekin telenovela. Po fëmijët. Ne nuk e di an ndjekin. Po sepse normalisht ka me gjyshet ose me mama, domethënë në një orë mbas dite unë e di domethënë që është një fenomen që ndodh. Dhe them që duhet parandaluar, sepse dhe fëmijët e vegjël fillojnë, i imitojnë dhe i uazojnë të lloj sjelljesh. Është ndryshe për një adoleshent që e merr një personazh dhe e karakterizon me pjesë të vetvetes, domethënë që i pëlqejnë tek ai personazh, dhe është ndryshe tek një fëmijë i cili uazon sjelljet e një të rrituri vetëm nga filma, domethënë që ndiqen. Dhe këtë gjë kam rastisur, domethënë nga kalamajt e lagjës që fillojnë edhe i luajnë këto lloj telenovela. Sidomos i këtyre telenovelave këto alla brazilianet, këto janë tepër të rrezikshme. Unë e them që në ekran duhet shkruajtur kujdes kafshon. Sinqerisht, po çfarë them në orën 5, shikon këto brazilianet, del ai djali me atë vajzën, nxjerr llapën e gjuhës në orën 5. Po prito vllatën ke fëmijë aty në ekran, s'ke. Kjo është pjesë i takon etikës së ekranit. Kjo është pjesë e etikës. Jo, jo, të program, ai që ka programacionin televizionin. Kjo sepse realisht askush nuk kondicionohet. Kupton që detyrohet që të gjobitet fina. Mos jemi konservator. Qa konservator më dashur? Ora të lutem, ti më vjen keq. Ai edukimi, më vjen keq. Shikoj që kanë prodhuar, më fal, fal. Ai kanë prodhuar, më lutem, le të kanë vënë edhe targetin e moshës. Edhe gymyshi, edhe me rekshat shkruan poshtë. Po. Ky film shoqëro lejo të shikohet të shoqëruar me prindër. Po. Pra ka një lloj po, ka target për çdo prodhim që vjen dhe është i destinuar për televizionet, e ka të gjetë ti këtë etik në Shqipëri, ha? Po, e gjetë ti këtë etik. Po, këtu shikoj po nëzori thes me fasule në reklama i, pjot a i se të të anëzirë, zotë anëzirë. Akoma nuk e kuptoni që komerci po mbizotronë atë që është pjesë e qëllimë që morali, etika, qytetaria. Unë e rëndonë, mos mbëhemi konservator. Jo, konservator. Në momentin që atë duhet, në gjithë bojë se të fusë pak spotet, një minutë kësha dhe i përgjë. Futi pak publicitet se tu duhet lënë. Ose vitea që kanë skena shumë të forta, përdunime, seks. Se dhe përdunojnë për telenovelat. Në telenovelat, e frikshme. Ah, more blim.
Armina, kërkojnë, ka njerëz ju thonë pse nuk jepni personazhet e telenovelave në revista, pse nuk shkruani për ta? Faktikisht edhe e kërkojnë, po kjo më them që është një pjesë që nuk i mbetet revistave, sepse ato janë mujore dhe më thënë lajmi bëhet i vjetër. Konsumi përditshëm. Është një konsumi përditshëm që përket gazetave, që janë vetëm për këtë punë. Dhe që merren me këtë. Merren me këtë gjë. Në fakt, dikush, nuk e di ku e pash, ishte një shkrim shumë interesant, që thoshte erdhi Gymyshi dhe Gorbaçovi, një nga njerëzit më të rëndësishëm të globit. Gymyshi pati gjithë atë bujë, kurse Gorbaçovi, që ka ndryshuar të paktën gjysmën e botës, kaloi pa zhurmën e pritshme. Spot të publicitari, kthehemi për pjesën e dytë. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë emision të fokusuar tek telenovelat, mania e telenovelave, e cila ka përfshirë pothuajse 50 vitet e fundit gjithë globin, një lloj mode e re në Shqipëri ardhur mbas viteve 90 në mënyrë të fuqishme, por që kthehet dhe rikthehet duke sikur rikthehet sërish si një mode e zakonshme. Ishte disa vjet më parë, u duk sikur qetësua përkohësisht, është rikthyer sërish fuqishëm, ndoshta varet nga prodhimet, ka një lëvizje nga prodhimet e Amerikës së Jugut, fillimisht indiane, për të arritur tek ato turke që duket se po dominojnë tregun kryesisht ballkanik, edhe ballkanik arab dhe ato të botës turkofone në pjesën aziatike të ish bashkimit sovjetik. Pra, një dominancë e cila po rikthen në qendër të vëmendjes dhe njëra atë që quhet mania e telenovelave. Zoti Ferri, cili është problemi më negativ që vjen nga telenovelat? Se pyetëm fillim që ne të tetë arritëm këtu nëpërmjet një analize që të evidentojmë atë që dukshëm është negative. Por në krahun tjetër ne duhet pranojmë që po themi shoqëria, individi, sepse ne harrojmë që një subjekt televiziv e prodhon dhe e lëshon produktin për të konsumuar në total. Po. Kurse perceptimi është individual. Gjithsesi e percepton nga ekrani i vogël apo i madh që i ka në shtëpi, vetëm me gruan pra një grup të vogël apo një çik më gjerë. Pra nuk ka një perceptim në momentin e parë, një perceptim publik. Nga kjo pikpamje, betejë e individit me subjektin televiziv është e humbur. Do të thotë, betejë e kërkesës apo e gjithë paknajsive apo gjykimit kritik tonin në perceptimin individual në raport me praninë e telenovelës, me të mirat dhe me të këqijat, që u evident është e humbur, është një betejë e humbur. Subjekti dhe telenovela do të jetë prezente në ekranin e shtëpisë time pamërsisht me e para. E jo, këtë se ndron dot, po ka shumë fenomene negative që ti të paktën atëherë, nëse evidenton. Duam të emancipojmë ose të përdorim instrumenta të mençur, siç bën vendet gjithëju, le themi në mënyrë të grupuar dy do të ishim. E para filtri, unë nuk do të thojsha institucioni censurës, por institucioni kontrollit dhe i certifikimit në Shqipëri nuk ekziston. Ne kemi frikë nga termi censurë sepse gjithmonë e kemi pas në konotacion shumë të ashpër, shumë të dëmshëm. Por ashtu si për çdo produkt tjetër me patent dhe me markë tuaj që në Shqipëri, që nga ushqimi e veshja të gjithë certifikohen, kontrollohen, duhet të plotësojë një standard. Në Shqipëri mungon institucioni i filtrimit, tek i cili pastaj mund të fusim jo vetëm elementë. Institucion filtrimi është publiku. Tashe apo stashe? Apo erdhi, jo, po erdhi te publiku, edhe pse nuk e pëlqen ai shef. Është një lloj droge, është një lloj indicie që ose ti ndalosh. Gati. Unë nuk po them, institucioni i filtrimit, unë nuk njoh në institucion tjetër, një dhe e dyta, ndërhyrje në elementin komercial, ndërhyrje në treg. Po është ndërprerje iniciativës lirë ajo. Shiko, shoqërit midis iniciativës së lirë dhe efektit. Përsa iniciativës së lirë është e banë. Iniciativë e lirë nuk do thotë bësh gjithçka. Sigurisht, për... si mund të bëzë një kodë, më falë, ka kodë e shoqëria që dhe pranë. Si? Ka kodë që... Shoqëria hapur, po e hapur shumë, i thonë ndryshe shoqëria shqyrë. Më falë, nuk besoj se kjo është koncepti i shoqërisë hapur. Nuk ka sot në kanalet ose në... Bëhet politik, bëhet politik, digjë bëhet politik. Ose në këto pagjeta digitale, nuk keni kanale pornografi. E mështë zotën që duhet këtë një institucion... Atërë, marë një element që mos të dhunojmë individit. Unë në momentin e parë ti e di që në Francë nuk mund të shfaqësh film në publik pa certifikat me kategori ABC në kinema apo në televizion apo po vetë ne ush ha se ke filmi on certifikohet me të drejtat e autorit jo certifikohet nga organi specializuar i cili duhet të ketë në bazë të ligjit po nuk duhet të cënojë rendin kushtetues. Po? Nuk duhet provokoj ose të stimuloj ose të edukoj dhunë, krim, po, për te disa limite dhe caktume. Kjo të jeti kategorizum për të shfaq në fashë orarit caktume në përputhje me moshën. Po sigurisht edhe këto i ka, mund t'jen detyrat e KKRT-s. Mund t'jen detyrat e KKRT-s tuk e ne, po jo. Po pra, po them me institucionin certifikuar. Nuk duhet të transmitohet
me titra, por i dubluar, me gjuhën për katse. Por ima e kanë shtete që e kanë... Ne kemi ligjin ndryshe. Po dhe s'kemi fuqi të trimin e. Sepse normalisht... Ose do bësh politik, pra do ndërysh në treg. Pra shu po. Por në qo se ti e bindur, edhe në gjithë jemi bindur, që telenovela në që nga një produkt i dëmshëm. Produktet e dëmshëm për shëndetin... Jemi ne, nuk e di ma janë gjithë. Se po të kisha unë kadrë shtëpijake këtu të silja për balë, mund kideshin mejer në fytë, po të ju thoshe mos i të më nërë. Leta këndvështrojmë, leta këndvështrojmë, leta këndvështrojmë nga të shikojmë nga këndvështrimi, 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 ti mund të futesh në përmjet politikave, në sistem taksimi, dhe të ardhurat, dhe jo kemi të pëstoj kryetar në qendrës kombëtare të kinematografisë, dhe këto të ardhurat ku do shkojnë? Për prodhimin vendas. Rumunët, në që kemi zonjushëm, tu e bëzonjën, falë, zonjë. Rumunët, kur të japin licensën vjetore në televizion, me detyrim, të shkruar në ligj, të përcaktojnë 30% të bugjetit, do të harxhosh për të prodhuar kinematografi vendas. Kjo është ndërhyrje politike, instrumentat të tjerë. Në qëmë se të shkrim logikën tënde që lërë subjektin i lira i mund bëjt që të dojë, është tregu a i që vendosit... Për sa ko nuk ka klauzola ligjore? Heqim aksizën biduanit, heqim aksizën biduanit... Për sa ko nuk ka klauzola ligjore? Për ti bëjmë, për ti bëjmë, ligjë bërë dhe bërë... Parlamenti shqiptar për ditë dhe domi që bërë... Në gjyqë kësaj tha Gjoda i thonë... Unë e instrument tjetër më të mëmshur nuk njof... Jo, nuk thash për difrenu, thash anët negative më shumë të telenovelave. Po ja, këto që tha këtë për t'i kushtëzuar, do të thot që kjo është pjesa që të ruemi nga pjesët negative. Anë më negative e një telenovele, vrasja, dhuna psikologike, dhuna kualiteti, dobët tematik, intelektual, profesional, social, ligjë. Me ligjë të kili nuk ka njërë telenovela braziliane, vetëm në kili. Që në zdo bëmi si kili. Po jo mërti, o tam, po mos i egzabrë. Ka një list në Wikipedia mund t'i gjesh të vëndëve që i transmitojnë telenovela dhe me... Vetëm një kategori filmash. Unë nuk jam edhe njerë, telenovelat unë shpërdej. Përdej sa ndigjet nga një audiencë shumë e madhe. Një minut, zotë Minarolli, mbetem të jo. A ka pasur tentativa për të kryuar telenovela shqiptare? A ka pasur kërkes për të produar të kjo? Unë mendoj se të shqit, sidomos me periudën digitale të videos të elektronikës, ka shumë grupime të cilat kërkojnë të bëjnë produkt vëndas. Por, telenovel të mirë fillt, ashtu si që po flasim, të ashtu si që po rëndete, akoma nuk ka. Për qëfar është nuk ka? Serialin që nuk e kemi parë akoma, që ishte cilja parë më brëmë. Edhe për serialin televiziv nuk ka bugjet. Po, përse nuk ka e produkt? Për është e bugjeti, për është e skenaristës, cilat e shkaj? Shiko, kjo është që, Blendi, ne kemi të bëjmë një industri. Në këtë qas... Telenovela, për ne nuk ka. Telenovela, jo, ka dhe një sekund, ka dhe një gjithë, ka dhe një gjithë. Një serial, telenovela, më të shqitur në sot, nuk e blenë në tregu ndërgomtar me 500 euro. Po. Seriali, 25 minuta program. Shtoj edhe 500 euro investim tjerë titrimi e kosë transmitimi, e ke 1.000 euro. Të prodhosh një orë film, qoftë telenovel e dhe gjithë, me 1.000 euro në tregu në vëndas... Sa kushton një orë telenovel e produar në tregu në vëndas? Ta në huqin, sa ta thote se e ka kushtu kjo seriali me 5 seri... Po është diferencijete. E para jërë, telenovela ne nuk e provëm do të. Tjap një arsye se nuk provëm telenovel, sepse telenovela që në kryes është e desinume për marketing. Ne nuk kemi as trega që të madhë, pra shikushëm, shikushmëri shqiptare, jemi një treg shumë i vogël, dhe dyta, vetë produktet e mëdha, po jo, nuk e justifikon, nuk e justifikon do të kostën. 200 seri, nuk mundet t'i prodhosh, ose bën 200 e bën 20 seri të paktën. Po, aty të dhe, atere, zidhja më e mirë, ne do jemi larkë prodhimit të telenovelave në Shqipëri. Gjëja e cila do vi shumë shpejt, dhe është një iniciativë që është jarë zakonin shumë e mirë, që një televizion kombëtar, si Top Channel, dhe nese do jetë një televizion tjetër, po shkon drejt destinacionit të filmit artistik, që shumë vënde e kanë dytyrim për filmit televiziv. Filmit televiziv, por që është komplet film artistik. Diferenca është komplet ndryshe. Po e lëmë filmin, flasim të lëmë. Kostot janë të mëdhaja, unë bëmë mund të themë... Pra e thoni, kostot e është kryesorja? Po sigurisht, për shembull, unë flasë për një film që Top Channel ka financu dhe ka realizu. Është një kostot e 600.000 euro. 600.000 euro për 5 seri. Janë aktorët më të mirë shqiptar. Po një telenovel që ka kosto më të ulta, sa shkon për të prodhuar një punta? Po nuk e di, po ato si atyre julet kostoja në gjatësi, sepse ti merë dhe nivelin aktorëve, po ta shovesh, është shumë më julet. Ti nuk e në atë, në telenovel, ti nuk e aktorët më të mirë të vëndit tëndë. Po ke aktorët të cilët nga telenovela bëhen të famshëm. Bëhen famshëm. Atëhere, kuotat e tyre lëvizin me pagesat tjera,
Tjetër gjë pasaj kur telenovela bëhet shumë e famshme ose shkrim në logjikën e soap opera. Sepse zoti Ferri tha 1000 euro për një seri. Sa shkon ta xhirosh një seri për afërsisht? Po ja, un po them për një film artistik tjetër një qenë xhiron. Po. Po logjika është sepse këtu është diferenca. Një telenovelë dhe një soap opera xhirohet në televiziv. 600.000 euro buxheti. Jo, të them vetëm një diferencë. Një soap opera, një telenovelë dhe sitcomi deri diku xhiron në një studio me 3-4 kamera, pra si kjo emisione, dhe kosto është që neve mrena dy dublave e eqim gjithë mizanskenën, gjithë episodin. Ndërsa, filmi televiziv, artistik, gjirot në një kamera, pra kosto të janë të rri 3 ditë për gjiru një episod. Pse me kamera, me 3 kamera gjirot film artistik nga... Kush? Kë film artistik? Me 3 kamera film artistik, qatë më? Falë, zëtë. Po kam parë dhe gjirë në shërë. Jo, më në greqi kam parë. Me 3 kamera gjirim. Falë, pra nuk ka interes. Jo, në teren. Po s'ka. Po të lutem, me 3 kamera gjirim. S'ka, nuk ka leverdi. 3 kamera. Mira në sosim se e para vetë kompanit që duhet ta financojnë. Nuk janë, do me dhe në kompanit në kompanit në vaja. Një produkt vëndas mund t'ishte më interesant se i produkt që të kuasot. Apo jo, Fjodor? Besoj se po. Po të kështë qënë. Po të kështë qënë, po nuk mendoj si që tha dhe Karmen, ne nuk kemi treg. Sepse që të prodhosh duhet ta shesësh diku këtu brenda dhe është mungesa shumë e madhe e këtij tregu i gatshëm për ta blerë këtë lloj telenovele shqiptare. Mendoj unë, kështu është, ky është mungesa e tregut për ta blerë sepse ti mund ta prodhosh, mundet sigurisht në një studio televizive të ndërtosh një shtëpi dhe ta ndërtosh këtë telenovelën e përditshme brenda këtu. Brenda kësaj por mungon tregu për ta shitur, ku do ta shesësh? Pastaj marr një rast më thjeshtë. Marr një rast më thjeshtë, shumë e thjeshtë. Dikur të gjithë e mbajmë mend, dikur televizioni shqiptar ka pasur të premteve teatrin ekran. Po. Le të mos i largohemi shumë. Leta quajmë Mirëfill edhe një teledram, një nga ato që sot prodhojnë. Ku do të shkoj, në cilin destinacion do të shkoj drama, që më vonë edhe të bëhet televizive, të bëhet teledram. Ka një lëvizje të lehtë nga këto paketat digitale që i shfaqin në kanalet dedikuara me një kosto ekstra të ullët, do me thënë, pavarësisht se trupat teatrore marin fonde për të vën në skenë dramat ose komedit e tira e tira, marin edhe diçka simbolike në momentin që ato gjirohen dhe jepen për publikun televiziv. Si mund të diskutojmë që në Shqipëri do vit dita për të prodhuar telenovela, kur po diskutojmë që një televizion kombëtar pas ka harxuar 600.000 euro për 5 seri, apo nuk ka politika subvencionuese nga shteti, asë njerë për shumë shteti, nuk kam dëgjuar unë t'japi të ketë në përmjet regulatorve të vetë, si që është qëndra kombëtare kinematografisë, me që për ju drejtojmë direkt, për subvencionuar prodhimin e një serialit të mirë fill televiziv. Shte jo pra që thot Gjoda, pra shte jo që thot Gjoda. Atere, por, ama shteti, si pas... Do funksionoj kinematografi. Atere, pse duhet të ndërruj shteti me mekanizma ligjor për të detyruar pronarin e një televizionit që thot që ti duhet të investosh 30% bugjetit? Pse shteti dhe vë takse duhani mu? Po sepse nuk është duan. Nuk është duan, kështë një produkt tjetë. Mëse, absolutisht të lidhe. Po, nëse do të balansosh, edhe në televizion, në që ose flasim për balansin të bugjetit... Unë në këtë kontekst diskutojnë për telenovelat, mos më bere vike. Se ne u qepëm telenoveles, po televizioni bëndëm, do shta dhe ne, me këtë emision që po bëndëm, do shta po bëndëm. Sigurisht. Dhe për këtë duhet paguim një taksë, më shumë do shta se telenovela. Po s'paguim asgjë? Një taksë morale, po të themi. Apo një strukturë programore që balansuar. Apo një gjithë... Pra, po të hym gjithë dëmit që shkakton një subjekt televiziv, apo një program, apo një produkt televiziv, apo dhe artistik, atëherë për çdo gjë duhet thonim... Gjërat veprojnë në balansë në një shoqëri. Atëherë po them, në qofë se një televizion, edhe këtu ndërhyjnë politika, thot balanso programi, që dëmi që bënë, po themi në thonjë se telenovela, ma kompenson me një produkt i cili ka kuota më të larta dhe standarde më të larta profesionale, edukative, dhe efekt, po themi, le themi efekt më pozitiv në shoqëri. Këtu ndërhyjnë shtetin në përmjet politika, dhe se po e le të lirë subjektin, pastaj, tregu mund të deformohet dhe të tregu i në raporti. Problemi është përse televizionet janë kaq të pasionuar mbas telenovelave. Për ashtu komerciale. Është thjesht për efekt komerciale, efekt marketingu, është blerja e këti produkti që është shumë e lirë, kurse fitimi, shitja e ti mund të jetë goxha e lartë. Në qovë se teleshqikushmëria e kësaj,
Por shembull, një telenovel turke mund të ketë një impakt shumë më të madh në Shqipëri sa mund ta ketë për shembull në Rumani, sepse përputhen disa tradita, gjua, domethënë automatikisht në këtë treg shqiptar mund të gjen, mund të gjesh produkte, plasim produktesh brenda asaj, domethënë efekti e marketingu mund të jetë shumë i lartë sa mund ta ketë për shembull në një treg si Rumania. Është shumë e thjeshtë, shumë e thjeshtë. Kjo ka është komercial, është produkt komercial. Nuk kemi pse ta ne po sorollasim kot debatin rreth diçka që nuk duhet sorollatem. Po s'ka lidhje shumë duhet sorollatu pak. Është shumë e thjeshtë, është shumë e thjeshtë. Zotëria tha, një televizion ka një buxhet prej 600.000 eurosh për të prodhuar një serial televiziv, atë që nuk ja shet kërkujt. Po. Ky televizion këtë serial nuk ja shet dot askujt. Askuj televizionit tjetër në Shqipëri. Mund t'ja shesin në i pakete, por edhe në përmjet sponsorve ose publicitetit, jam 100% i bindur që nuk i nxjerr këto të ardhme. Atëherë, ky televizion, fashën e vet orare dhe programative, me çfarë do ta mbushi? Është i detyruar të japi programe të cilat flasin në mos me subtitra ose të dubluara shqip. Por edhe që do t'i shesi, sepse nuk e arsyet mos i kesh. Bledi, nuk ka se si mos i kesh këtë. Këtë do t'i kesh patjetër edhe telenovelat. Ajo që ne po ngrejmë këtu është të ketë një lloj filtrimi dhe kjo është gjëja më normale që ti të kesh nëse ti. E diskutuam pra, e diskutuam negativiteti mund ta kryesh si e kryen filtrimi. Si mund të zgjidhësh një institucion filtrimi është absolutisht. Kush është ai komision që e vlerëson? Kush është ai që e vlerëson? Si do ta vlerësosh? Që kjo është para me vërtet. Cilat janë ato normat morale që do presësh pjesë të novelës? E përcakton që ka skena dhune, skena verbale të forta, skena atëre duhet të caktosh fashën orare për transmetimin e këtij. Dora, këto janë, këto ekzistojnë sot. Po nuk ekzistojnë. Si ekzistojnë këto fotografi? Këto janë në KKLT, në çdo, po edhe në telenovelë e ka të shkruar target grupin me kujt do t'ia shfaqësh. Sigurisht e ka të shkruar target grupin. Do dali ose me sinjalin jeshil, o me sinjalin portokalli, o me sinjalin e kuq. Me sinjalin e kuq do ta thotë që në fillim, ky film ndalohet të shikohet nga fëmijët. Dhe ti si prind në shtëpi je detyruar ta heqësh fëmijën nga televizioni. Po dalin por këto filma nuk shfaqen dot në orën 5, mas të mas ditës. Unë mendoj se po thoshte Fiodori. Nuk ka institucion filtrimi, kupton apo jo? Nuk ka institucion. Nëse ti e sposton pas orës. Nuk duket se nuk ka me censurë. Nuk ka institucion filtrimi as censure. Nuk e di nëse sepse që vendosesh një institucion filtrimi duhet vendosesh edhe ca kode morale pastaj dhe themi neve që ky komisioni na vendosi ca kode. Do të jap një instrument filtrimi. Që është? Malli hyn pa dogan. Filmi nuk paguon asnjë taks. Ndërkohë që për të prodhuar një film. Kush film nuk paguan asgjë? Ai që ke bler jashtë, 1000 euro. Paguan televizion. Paguan televizion. Paguan 1000 euro ato. Po paguan televizion. Atëherë un po të them, si në çdo vend të botës, një ndërmarrje paguan. Që të marrësh lehen e transmetimit të një vepre filmike në territorin e Republikës Përkatëse duhet të paguash një taksë. Po. Ekstra. Po. Se ke. Ky është sistem filtrimi. Në këtë mënyrë ty si, ose do marrësh taksë ekstra pse transmeton telenovela? Transmetimi po, është mënyrë për të vjel taksën. Këtë e ke në botës, po ta shpikun. Po pse mund të jetë ekstra kjo? Për taksë kinematografike. Është për gjithë filmat, mund të jetë ekstra për. E ke gabim rrok. Mund të jetë ekstra. Ka përqindje mbi çdo bilet që derdhet në një fond të caktuar dhe është një TVSH, një taksë shtuar. Po është e kinemas më çot. Po jo më dhën televizion. Po ska lidhje me televizionin, televizioni ka një taksë. Si pas ka kinema edhe si pas ka televizioni. Po ka fikse, si mund ta ketë me bilet e ka. Sepse televizionet kombëtare dhe private nuk paguan kërkush për to, nuk i dije pas. Dhe një pyetje. Kush paguan taksë për televizionet kombëtare private? Paguani unë shpinë i taksë për televizionin Klan apo për Top Channel? Ja. Paguani vetëm 1000 lek në vit, 1000 lek në muaj për TVSH-n. Pa ishte televizion publik. Po pra për publikun, po për televizionin kombëtar dhe privat, askush nga ne dhe askush në Shqipëri nuk paguan. Po jo politika që është ashtu, po pse do ta paguajë taksë për këtë raporti midis me, se kujton disa raporti midis me si publik dhe ty si subjekt televiziv është emri dhe unë. Se kemi, jo, kemi përdorimin e kapitalit publik aty që quhet ajër, një. E dyta, ti mbash në mënyrë me komerciale nëpërmjet sistemit reklamave. Po. Po ty ke marrë reklamën si taksa ime. Është risku im i ndërmarrjes time personale. Ose suksesi yt. Ose suksesi, ose i dështimit. Po ti suksesi kompani tregtare tani. Sigurisht. Kompani tregtare është. Po kompania tregtare paguon taksa më dhe për po paguon edhe televizioni paguon më xhota. Një pyetje fundit para se të importon po them. Një pyetje sepse paguon edhe dogan paguon filmin fal. Se po kalojmë na. Paguon dogan tash dogan mbi dividin tregon dhe mos. Jo dividin 20 euro. Politika të tjera ka mundësi ta. E ke gabim. Po dalim nga biseda. Po dalim nga biseda. Një pyetje që lidhet.
a kanë, zoti Llakaj, a ka ulje dhe ngritje në raport me telenovelat? Si shpjegohet një vjen një telenovel, sjell një vëmendje më të madhe, duket sikur qetësohet shoqëria, pastaj vjen një tjetër dhe bën sërish zhurmë? Të paktën, kështu si kurse e kam ndjekur unë, ato lloj telenovelash të cilat në një farë mënyrë edhe për kohë vite tëra u bën dhe objekt humori në skenën në cilën unë kam qenë në Portokalli, kuptohet, po, normale. Ndryshimi për mua është cilësor në raport me këto që folëm deri tani. Është, këtu është shikojnë ndryshimin e madhë, që nuk ka pasur atere, në qofë se do ikim atë pjesën e saj themi target grup, atëherë nëse ishte më i përkufizuar dhe më i ndërtuar, këtu shikoj një grup moshe pak më të zgjeruar, më të madhe. Pra e shohin shumë, e thash. Ky është ndryshimi për mua dhe nuk e di se sa do shkoj. Mos të gënjet, ndoshta njerëzit për shembull, një nga kontradiktat e para që shikoj në diskutim familje thon, "Ete kjo me ne kësha prap ky me Meti Luan." Ti ishte një aktor, më kupton, kjo e njëti personazh, njëti aktor, pa. Luan po umbet ajo besimi, në përgjithësi ky është çështje shije te publiku, por kjo është. Ky është ndryshimi në këto, të paktën në këto 10 ditë sipas shijes që kam krijuar. Ju. Fjodora, a janë sukseset e telenovelave në Shqipëri të njëjta me ato në botë? Pra ka një përputhje me sukseseve botërore? Mendoj se po, gjithsesi është një lloj reflektimi. Kjo që ne tani po e përjetojmë në Shqipëri është një fenomen që në botë përjetohesh ndoshta prej 20 vitesh ose diçka më tepër në pjesën e telenovelave, tamam telenovela. Janë pikërisht këto. Bumi është në vitet 70, fillimi i parë fuqishëm mos gaboj telenovelave apo jo. Po. Unë po flas për këtë pjesë ndoshta që po. 50 është bërë e para po bumi më i madh që filloi të po mos harroni të gjithë të rreshtë po. Është një konsum i cili në botë është realizuar në një farë mënyrë, është kryer dhe në Shqipëri po gjen ndoshta tregun e vet sidomos. Jo, e kisha fjalën, do thot, ato prodhime, ato tituj që janë të bujshëm në botë, bëjnë sukses dhe në Shqipëri apo ka tituj? Nuk e di, se nuk është se jam njeriu më i dur për të thënë që unë ndjek. Nuk të gënjej dot në këtë pjesë. Pra sa përputhen ato që quhen suksese botërore ose për ndonjë gjë tjetër, po për këtë besoj që reflektojmë të njëjtat gjëra. Mendoj që ky Gymyshi ka patur një lloj suksesi, paktën nga sa kam dëgjuar njerëz që i kishin parë që më përpara seritë etj. Në Greqi, madje, më thonë që dominon edhe televizionet greke. Telenovelat turke janë top në televizionet greke. Edhe në televizionet greke? Po, pa dyshim. Në me thëni me më që erdi në Shqipëri, tha unë e kam pare, di, ka ndodhur kështu, është kjo, do të ndodhë kjo. Pra dhe grekët që kanë po? Lëndi një telenovel në Greqi, e cila ka kryuar popularitet të jashtëzakonshëm atje, prekosh, i Agapi, Irthe apo Makria. Dashuria erdi nga largë, që në thelbë të subjektit është një dashurimi disë një greke e një shqiptari. Zhdëm dhe shqiptari, si? E ka pas zhdëm dhe Norba këtu më të vetë. Po? Nuk e di, po tek ne nuk ka gjetur, s'ka gjetur vënd. Po nuk gjetit një jetin sukses. Që të cilësis që a ishte shqiptar, do kishte vëmëndje më shumë. Të njëjtat suksese kemi në raport me ato botërore, që do thotë, i njëjti impakt është në tregun shqiptar me atë që prodhohet në tregun botëror? Po unë besoj se ke këto telenovelat ose soap operat më të famshme në botë kanë një audiencë shumë të madhe dhe në Shqipëri. Po themi 100 vitrinat që është në Itali është po aq e famshme sa është dhe në Shqipëri. Shpjaket e Dëshpëruara që është një serial, po themi shumë i famshëm, është edhe në Shqipëri. Sex and the City. Ndërsa kjo turke, unë kam përshtypjen se kjo ka lidhje çik edhe me mentalitetin. Njerëzit kanë një çik janë sensibël kashi traditës. Po aty del një gjyshi që mba fjalin para familjes 20 minuta. Shqiptarve i pëlqen, që flet vetëm gjyshi. Po te 100 vitrina qa ndodh? Po, laqo, si shumë lakon? Po te 100 vitrina qa ndodh? Po e një ta gjë është. Po jo, pra se nuk është këshu. Ky është fenomen që ka filluar tani, është i rishtas. Kush? Fenomeni telenovelave turke. Dhe ne ndoshta po bëjmë gjithë debat dhe po referohemi vetëm telenovelave turke. Por është fenomen i ri. Dhe ky është me bumin që solli... Po janë dhe brazilianet, është bumi që solli telenovelat turke, pushtimi i ëmbël turk që këtha Agroni. Ndërkohë që me telenovelat braziliane, ne kemi filluar transmitimin që kur ka filluar televizioni Klan, që në 98-ën, 99-ën, dhe filluan pastaj më vonë, gjithë të fenomene. Nuk mund të bësh asë një lojtë diferencë nëse në Shqipëri vinë, letë themi, telenovelat më të famshme botërore, apo jo? Jo, a janë sukseset botërore dhe sukseset në Shqipëri? Nuk i kemi dhënë, as Dallas, as Santa Barbara, janë vjedhërisht të marrë. Beautiful është dhënë deri fund. Janë vjedhërisht në fillim të vjedhura, po pa. Unë mendoj që në Shqipëri njerëzit nuk i marrin shumë seriozisht këtë gjë.
E di pse? Sepse neve jemi një... Ne jemi një... E marrë shumë seriosisht. Më falë për dashi. Ne po vlazim për fenomenin. Nuk po vlazim që unë njof një person që më ka thënë këshu ose i ka më thënë këshu. Ne po vlazim... Po trajtojmë një problem. Të është unë mendoj që... Neve një shoqëri në tranzicion kemi një dinamik zhvillimi shumë interesante, kemi një energji të caktuar dhe jemi pak ndryshe nga projektimet e vendeve tjera. Dhe këto janë futur befas, ashtu si shta Lacho, janë futur befas këne, edhe kështu që nuk janë për momentin, nuk shofë se ka në një rrezik shmëri kaq të lartë, sociale. Shkarkim emocional. Unë personalisht mendoj që këto janë gjëra që i takojnë një mediokriteti, një falsiteti, një melodrame, një teatraliteti për të shqyrë disa emocione, abuzime emocionale, e zhiri për të shqyrë një kategori shumë të madhe njerëz. Unë personalisht, por megjithatë, unë nuk shoh në një rrezik shmëri kaq të lartë shoqërore, sidomos në Shqipëri. Duke u nisur nga ky kontekst, konteksti kulturor joni që është i fortë, konteksti i traditës, edhe momentit tranzicional që jemi ne drejt një shoqërie më zhvilluar. Mendoj që nuk shqiptarët mund gjen shqiptarët janë popull teatral. Jo, nuk e them për rrezik shumë rishor, e kanë kaluar këtë step. Ato po kanë një lloj mediokriteti shumë të lartë, po seriozisht stimulojnë mediokritetin ndoshta. Stimulojnë mediokritetin në mënyrë tepër të madhe, ndiqen shumë. Do të thënë, më besoni që është një fenomen kaq i ndjekur, prandaj them, ktheni sytë në familjet tuaja dhe thojini që të mos i marrin seriozisht, sepse jeta nuk është një telenovel. Ka shumë njerëz që i marrin seriozisht. Megjithatë varet sa ndikojnë, nuk ndikojnë pjesat elitare që dominojnë çdo shoqëri. Kështu që është ajo që tha zoti Ferri, që shkojnë te një kategori njerëzish që kanë një pjesë të shtyrjes kohës. Është një problem për të marrë si serios, ai sa meriton për të qenë serios. Shoqëritë e mençura, sa herë që konstatojnë që zhvillimi në një krah shoqërohet me konsekuenca, përpiqet më një herë të gjejë, ta balancojë duke bërë, duke zhvilluar diçka tjetër. Apo shoqëritë të balancojnë vallaj kjo. Në qoftë se nuk duam të lëshojmë këtij proj, si thua, terrenet të bëhet lumë, ta marr përpara nga pikpamja edhe kulturore dhe me efektet sociale, antidoti më i mirë është të prodhojmë art dhe kulturë kinematografike profesionale. Kjo më pikë në kraun tjetër. Armina, telenovela turke, i shofin të rinjtë? Po, tani, për dërsa po flasim për telenovela, nuk ka rëndësi nëse është turke, braziliane, spajone. Flasë turke, se ka pas, duket si ku ka pas një loj për edukimi dhe i gjëje që vjenë, se të brazilianet janë bërë ndryshe një kulturë ndryshe. Absolutisht, dhe madje personazhet, kryesisht më thënë janë femra ato që i ndjekin telenovelat, personazhet në këtë rast të Gymyshi që ishte mashkull i bukur, kanë tërhequr vëmendjen e shumë vajzave të reja normalisht. Po edhe Fjodora po s'ka shkuar ta shohin në shtëpi. Po ja. Pra tërhiqin vëmendjen dhe tek tani kjo është e tmerrshme. I të rreqen sepse normalisht edhe ne vajzat, po flas domethënë në shumic, na pëlqen të shohim një në thojza seks simbol të ri, krahas aktorëve të mirënjohur që ndjekim. Pa shë vetëm si figurë, bashkë shive pa zë. Po si figurë të tërheq vëmendjen për të parë rolin që ai aktor mund të ketë në telenovel, normalisht. Po jo intrigën e telenovelës gjithën, a? Po edhe intrigën, po intriga mbetet tek pjesa tjetër, po flas kryesisht për rinin. Carmen, që janë hapur shumë parukeri për shkakun duhet të krejnë si Gymyshi. Vu parukeri, shtuar parukeri, e kuptona për ja? Si krejnë Gymyshi? Të krejnë si krejnë Gymyshi, modeli flokve të Gymyshit, apo paloma dikur. Pra të fe, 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 Normal, edhe një a grom vetëm unë jam rregull që skrifet njëri si unë. Do të shohim një gjë që zmeron. Ti e kemë pa më nga deti ç'do duhet. Se në kohën tënde do të kishte pyetje të llojit, në cilën kuptat nda Gymyshi për herë të parë. Qoftoj edhe në modele që vjen nga bota e telenovelave, sepse çdo njeri ka diçka që në moment caktuar imiton, kështu që nuk është kjo e keqja më e madhe. E keqja është që kur ngelesh në botën e atyre edhe e percepton si realitet. Me dhe shpenk. Që mund të më ngelesh, po, tamam, më ngelesh si në burgu, a i është një fiksion, fundi a fundit, nuk është
nuk është një realitet, por kur ti e transformon në një realitet, sepse në mendjen tënde mund të ngelen ato skena, për disa, për shembull, që vjen në shtresa sociale të ulta, mund të ketë si një shpresë se ja, edhe mund të bëhesh, mund të jesh i ndershëm, mund të jesh i varfër, edhe mund të arrish. Të bën të shpresosh, thua ti. Të bën të shpresosh, edhe besoj që është një farë opium për këtë, por nuk besoj se është aq i dëmshëm apo aq i rrezikshëm, sepse edhe shqiptarët, edhe rumunët, edhe gjithë kanë një telekomand, kam thënë, që e çojnë ku duan. Është dependencë, nuk është puna se s'ke mundësi për nuk është se t'japin vetëm atë. Çështja është kur bësh dhe, po kështu. Jo, them ka edhe diçka sepse normalisht në një telenovel preken shumë tema sociale, domethënë në formën më të egzageruar, por që ama këto janë gjëra që mund të ndodhin edhe në jetën e përditshme. Dhe ka shumë shikues të cilët e ndjekin sepse një histori mund të ngjajë me një diçka personale të vetën. Kështu që jo gjithmonë absolutisht jam dakord me Fedorin që thotë që janë super të egzageruara, por jo gjithmonë duhen marrë seriozisht në sensin që okay, kështu do ndodhet dhe mua. Kush e ndan atë ta marrë seriozisht apo mos e marrë seriozisht, ky është problemi kryesor. Është individuale, është shumë individuale. Ndërkohë, ne do të kalojmë në spotet e dyta publicitare dhe më njëherë mbas tyre, meqense folëm për telenovelat, do të ndiqni material përmbledhës për atë që konsiderohet bumi i telenovelave turke në Shqipëri, por kryesisht dhe në rajon, një shënim cilin edhe shtypi italian e kishin nënvizuar tashmë së fundmi. Pra spotet publicitare pjesa 3, ndërkohë unë uroj natën e mirë dhe miropafshim, do rishihemi sërish nesër në mbrëmje. Telenovelat dhe audienca në rritje për to gjatë viteve të fundit është kthyer në një fenomen të padiskutueshëm. Të gjitha televizionet shqiptare, ato që kanë një programacion të konsoliduar, kanë bërë pjesë të tyre edhe filmin me seri. Telenovelat të cilat kanë pasur sukses disa vite më parë në vendet Amerikës Latine, në Turqi apo Itali, i gjem tani edhe në ekranin shqiptar. Gjatë viteve të fundit është vënë re edhe një ndarje mes audiencës në pro dhe kundër tyre. Disa e konsiderojnë një humbje kohe dhe nënvizojnë se përzgjedhësit duhet jenë më të kujdesshëm dhe tyre, të tjerë se janë një formë argëtimi e shikuesit, kryesisht e publikut femëror. Telenovelat e para dhe përhapja më e madhe tyre ka qenë Prurja Braziliane, e ndjekur më pas nga telenovelat turke. Për këto të fundit qarkullon edhe ideja se ky vend përpiqet që të përhap sa më shumë në vende ndryshme të botës edhe kulturën turke. Të përditshmet turke shkruajnë edhe se telenovelat turke po rrisin ndjeshëm ndikimin e Turqisë jashtë vendit në Ballkan apo në lindjen e mesme. Vetëm gjatë një viti janë prodhuar më shumë se 100 telenovela turke të shpërndara në 20 vende, duke sjellë një fitim për prodhuesit e tyre më shumë se 60 milion euro. Cilësia e tyre nuk ka qenë kjo që është sot. Sigurisht tani kemi një cilësi më të përmirësuar, aktorët e telenovelave dhe mënyra e filmimit të tyre është më profesionale. Por humbja e kohës është një nga gjërat që kritikohet më shumë. Një pjesë atyre që merren me studimin e sjelljes së audiencës besojnë se telenovelat mund të krijojnë edhe një varësi të mirëfillt, duke bërë që të qëndrosh për orë të tëra përpara televizorit. Në anën tjetër nuk përjashtohen edhe disa nga efektet pozitive, mes të cilave edhe sensibilizimi më i madh për problemet e shoqërisë apo familjes. Thuhet shpesh se shqiptarët janë më të apasionuar se vendet e tjera, të paktën fqinjet, në ndjekjen e telenovelave, por për këtë ende s'ka sondazhe përfundimtare. Telenovela si Gymysh, Menekshe dhe Alilia apo Ezel janë bërë objekt të diskutimeve të përditshme, por po aqet e diskutime sociologësh apo psikologësh për ndikimet e tyre, por e sigurt është se kemi të bëjmë me një rekord audiencë në transmetimin e këtyre telenovelave. Tashmë është ndërruar në Mani, seriali televiziv Ezel që ka nisur të transmetohet vetëm pak ditë më parë në televizionin kombëtar Klan, ka hyrë në çdo familje shqiptare dhe ka bërë për vete të rinjë e të moshuar. Ezelomania është tashmë kudo, adoleshentët ka nisur të mbushin muret me emrin e tij. Në rritin social Facebook, Ezel ka njësur të përdoret edhe si nickname, vajza gati të marrosura nga aktori kryesor. Shumë të rinjë që paralemrojnë në statuset e tyre, orarin e nisjes e transmitimit në orën 20:05 minuta në televizionin Klan. Mjafton të hedhësh një sy në Facebook dhe mund të gjesh komente nga më të ndryshmet për Ezelomanin. Sa i mirë ky, na lanë në shtëpi.
shumë king, nuk e shoh më se do bie në dashuri pastaj. U them të gjitha atyre që e pretendojnë, ky është tokë Xanun, se nisi vjorum e zelim. Ka edhe nga ata që ka nisur ta shohin si rival. Çka e zeli më shumë se unë, se kuptojnë. Tashmë Ezel shihet jo vetëm në shtëpi, por edhe në përlokale, njësoj siç ndodh me ndeshjet e Champions League-s. Seriali televiziv Ezel, që nga shfaqja e tij për herë të parë në Turqi në 28 nëntor të vitit 2009, është transmetuar në rreth 40 shtete të ndryshme të botës. Në Europa i ka thyer rekorde në Greqi, Hungari, Bullgari, Sloveni e Çeki. Tashmë edhe në Shqipëri në transmetimin ekskluziv të televizionit Klan. Ezel mund të shihet edhe në faqen e internetit tvclan.al.